Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Albi UK TV. Me mua avokatin Naim Hasani. Kthehemi pas disa javësh ndërprerje për arsye të situatës tashmë me COVID-19. Kthehemi në emisionin Ligj dhe Drejtësi. Në këtë emision përmes shumë pjesëve jemi munduar të jemi pranë komunitetit shqiptar në Britani. Problemet e tyre të përditshme, me problemet të çështjet që i shqetësojnë ata në lidhje me azilin, emigracionin dhe çështjet e shtetësisë britanike. Ky emision është bërë tashmë mjaft i dashur për shumë shqiptar, jo vetëm në Britani, por edhe në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, vendet e Evropës dhe kudo ku ka shqiptar në gjithë botën. Të nderuar teleshikues, sot këtë emision dua ta filloj sidomos me atë që çka qeveria britanike tashmë ka shpallur që mbas datës 1 qershor kushtet e ngujimit ose lockdown që quhet do të lehtësohen për një kategori biznesesh, për një numër qytetarësh, kur më në fund po do të kemi mundësinë të takohemi me të afërmit tanë, pra jo në shtëpi, por në kopshte, në vende publike, për deri në 6 persona bashkë. Pra të afërmit tanë mund të vinë të na vizitojnë në kopsht, edhe duke ruajtur kushtet e distancës sociale, por edhe ne mund të shkojmë të vizitojmë nga ana tjetër të afërmit tanë, ata që kanë kopshte ose takohen në vende publike. Të ndëruar të lëshikues, jemi në kushtet akoma të situatës lockdown, situatës të jetë vështirë ekonomike dhe sidomos në situatës shëndetësore, por falë zotit situata tani përshkon drejt përmirësimit, duket pa tjetër që tani e kemi kaluar atë pikun e situatës me COVID-19 dhe rastet dita ditës po vinë duke u zvogluar. Duke bërë një përgjithësim të situatës reale në kohë reale të numrit të infektuar me COVID-19 dhe fatkesisht atyre që kanë humbur jetën, pra sot qeveria ka lajmëruar se një numër prej 215 vetash kanë humbur jetën deri në orën 5 të ditës së djeshme, duke e quar numrin total të atyre që kanë humbur jetën tek mbi 38.000 e 200 persona. Është një numër i jashtëzakonshëm jetës të humbura. Le të kujtojmë se mbas çdo numri është një jetë e humbur, është një familje, familje e shkatruar, një familje në dhimbje e humbur që kanë humbur të afërmit dhe pjesëtarët e familjes e tyre dhe një numër të jashtëzakonshëm nuk kanë pas të mundur as të takojnë të afërmit para se të vdesin dhe aq më shumë të japin lëngëtimin e fundit për të përcjellur në vanesën e fundit. Kjo ishte një tragjedi mbar botërore ku siç po shihet edhe në vende të tjera të Evropës tani sa vjen dhe po lehtësohet dhe shpresoj që edhe me lehtësimin e situatës e koronavirusit në të njëjtën kohë të filloj edhe hapja e bizneseve, hapja jetës shoqërore, jetës akademike, sidomos edhe asaj ekonomike. Pra, si që ka njoftuar edhe qeveria britanike, një numër i limituar në nxënësish nga viti, nga klasa e parë dhe klasa e 6 në shkollat fillore, në disa shkolla do të fillojnë mësimin në kohë të pjesëshme vetëm pra viti i parë dhe viti i 6. Duhet marrë parasysh faktin se nga data 18 korrik shkollat në përgjithësi mbarojnë në Britani, por është një fillim, një mënyrë duhet të përshëndetur, por nuk është e vështirë që të gjithë të mbeten në lockdown për një kohë të gjatë dhe qeveria të vazhdoj dhe të mbështesë në mënyrë financiare, në mënyrë të pa parë ndonjëherë, në siç që kur është shkrua qeveria britanike,
popullatën tani pra ndoshta rreth 10-11 milion njerëz të cilët i financion qeveria nëpërmjet rrogave, nëpërmjet furlough scheme. Siç e ka paralajmëruar edhe qeveria, duke filluar nga një korriku, do të mund ketë fleksibilitet në raportin e kthimit të punëtor, fuqisë punëtore në punë nga bizneset, duke i marrur ata edhe për një ditë, edhe për dy ditë, në mënyrë që të hapet ekonomia, të jepet një shtyrë, i rritet fillojnë të gjenerohen edhe njëherë motorët e ekonomisë britanike. Ajo që është rëndësishme, sepse furlough scheme, mbështetja financiare me 80% të rrogave për gjithë punëtorët që janë në Britani, që punojnë në mënyrë të rregullt, do të vazhdoj deri me 1 tetor, por ajo do të vazhdoj të lehtësohet, të ulet deri nga gushti, do të qëndroj në sistemin e 80%, pastaj nga gushti mrapa punëtorët punëdhënësit, dhe më thanë kompani dhe biznesit, do të kenë si detyrim të paguin paktën taksat dhe pensionet e pjesës e rrogës të punëtorëve, që është 35% të gjithë rrogës që normalisht paguen bizneset. Pastaj do të kalohet në atë 60% dhe në fund fundit në fundit të torit skema fërlëm, mbështetja financiare në e pa precedent, e ushtruar si asnjë vend tjetër dhe e zbatuar me pikëmëri nga qeveria britanike, do të marrë fond. Pra është kemi parë edhe për ditë një numër të mall njerëzish për jashta, një rritje të fluksit të makinave, fluksit të njerëzve, numër i jashtëzakonshëm njerëzish në parqe, në plazhe ose në breakdate-it që ka këtu. Por rreziku është akoma i mall i kthimit të virusit dhe me kësaj infektimit masiv të njerëzve. Prandaj, respektimi i kushtet së distancës sociale është shumë i rëndësishëm, me gjithë se ne e mirëpresim dhe dëshirojmë që sa më parë të mbaroj situata lockdown e mbylljes dhe të hapet ekonomia, të hapen dyqanet, të hapen punët dhe njerëzit të vazhdojnë jetën normale. Po ashtu, duke kthyer në temën situatës që kemi në lidhje me emigracionin, azilin dhe çështjet e shtetësisë britanike, duhet të sqaroj se një pjesë e madhe e home office, si çdo entitet tjetër shtetëror, si çdo organizëm shtetëror, si çdo edhe bizneset, kanë qenë të mbyllura për të zbatuar kushtet e distancës sociale për një numër të madh qytetarësh. Ata nuk kanë mundur që të japin shërbimet e duhura dhe për të gjitha numër jashtëzakonshëm çështjet e emigracionit, aplikimeve të azilit nga më të ndryshmet, ato kanë mbetur, janë pezulluar dhe home office për momentin operon me një numër të kufizuar, jashtëzakonisht të kufizuar shërbimesh, dhe ato pjesa më e madhe janë në shërbime nga shtëpia, dhe si që është pashtu edhe shërbimi që jepet për një numër të madhë kompanish avokatësh, kur përfshi edhe zyrën time, jemi detyruar për arsye zbatimit të rregullave të lockdown dhe të distancës sociale, që të ofrojmë shërbime të limituara, me shpresën që sa më parë shpresojmë nga mesi i qershorit të fillojmë hapin e zyrave, duke u siguruar që janë të sigurta për stafin, për punëtorët, por absolutisht shumë rëndësishme edhe për qytetarët të cilët neve ju shërbejmë. Prandaj, kushtet e distancës sociale, të maskave, të larësisë 2 metra, të screenve, të si më thënë, xhamave që janë ndërmjetën për të ndaluar infeksionin kur shkon në institucionet të ndryshme, ato pra do të jenë një pjesë e përditshme. Home office ka bërë një numër operacionesh se si do të veprojë, se si do të operojë në rastet e COVID-19, por besoj që ju që jetoni në Britani dhe keni pas kontakt vazhdut me home office, e keni parë qartë se një numër i madh shërbimesh janë pezulluar ose janë vonuar, përfshi këtu edhe një numër i madh njerëzish të cilit kanë qenë
në detention center, që kanë kënë në kampe, janë liruar në mënyrë që mos të ketë shpërndarje, hapje masive të koronavirusit. Të ndëruar të rishikues, unë juftoj që të bëheni si në emisionet e tjera, të bëheni pjesë e emisionit Ligjë dhe Drejtësi në përmjet telefonatave tuaja. Unë e kam anunquar edhe në faqen tim të Facebookut, edhe në Facebook të Albi KTV, numërin e telefonit që përdorim këtu në studion e Albi KTV, në mënyrë që ju t'i përgjigjeni telefonata, bëni telefonata tuaja, të bëni pyetjet tuaja dhe unë t'i përgjigjem. Numri i telefonit në cilin ju duhet të kontaktoni është i afishuar për para meje në ekranët tuaj, në televizor apo në Facebook nga më ndiqni sonte. Unë i përshëndes dhe duhet të juftoj që të bëheni pjesë e këtij emisioni nëpërmjet telefonatave tuaja në numrin 0777807008. Në qoftë se jeni jashtë Britanie, duhet të merrni në numrin e telefonit 0024-777-807-008. Të ndërruar të rishikues, unë shoh që ka një numër telefonatash sa po ka fillu emisioni, por unë doja që kam përzgjedhur një numër materialës që doja në mënyrë të shkurt të komunikoja me juve për para se të marrë telefonatash, telefonatat, e di edhe dëshirën tuaj për të bërë pjesë me pyetjet tuaja në këtë emision, por do kisha dëshirë që të shpresoj që t'ju shpjegoja pak një numër pika që janë shumë të rëndësishme për sa i përket çështjeve kryesore që preokupojnë shqiptarët që kanë bënë me emigracionin dhe azilin. Në radhë të parë, do të thoja që çdo qytetar i cili vjen jo vetë nga Shqipëria, por nga vende tjera, dhe jeta e tyre është rrezik në vendin nga ato vijnë dhe duan të kërkojnë azil, sistemi i azilit është i hapur në Britani. Çdo person që ka lënë vendin e tij në mënyrë të ndryshme, vjen këtu dhe kërkon azil, duhet të kërkojë azil sa më parë, pavarësisht situatës me COVID-19. Personat që duan të kërkojnë azil do të kanë mundësinë të shkojnë në qendra e procesimit të kërkesave për azil në Croydon, në pjesën juglindore të Londres, ku është dhe të regjistrojnë kërkesat e tyre për azil. Në qovë se keni vend ku të rini për disa ko, ju do të gjithësi të merni në telefon Home Office dhe të kërkoni t'ju shpjegoni që ju keni ardhë në Angli dhe doni të kërkoni azil, dhe t'ju jepni numër telefonit dhe adresen, dhe ata pastaj do t'ju kontaktojnë juve në atë numër telefonit personalisht, duke ju pyetur se çfarë gjuhë flisni, dhe me përkthyes, në qoftë se është nevojshme nuk flisni anglisht, do t'ju marrni pyetje dhe me pyetje elementare si keni ardhur, ku keni ardhur dhe pse keni ardhur dhe ku jetoni, në mënyrë që pastaj të caktojnë një takim që të shkoni në Croydon, në qendrën e Ministrisë së Brendshme që trajton kërkesat për azil. Edhe pse situata e COVID-19 është prezente në mënyrë të përditshme, procesi i regjistrimit të kërkesave për azil vazhdon dhe do të vazhdojë. Në qoftë se ju nuk keni vend se ku të rrini dhe doni që të kërkoni azil, atëherë duhet të telefononi në numrin e telefonit që është i posaçëm për të gjithë ata që dëshirojnë të regjistrohen për azil, është 0301234193. Ky është numri i telefonit departamentit për regjistrimin e kërkesa për azil në Ministrinë e Brendshme dhe është i hapur nga ora 9 të mëngjesit dhe në orën 4:45 minuta. Në përgjithësi për të regjistruar kërkesën tuaj për azil, duhet të shkoni me takim. Në këtë, ky është numri i telefonit që duhet merrni në mënyrë që të regjistroni kërkesën tuaj për azil dhe pastaj Home Office do t'ju dërgojë një letër në shtëpi ku do t'ju jap datën dhe orën e takimit për të shkuar dhe për të regjistruar kërkesën tuaj për azil. Në gjatë telefonatës do t'ju bëhen pyetje për situatën me COVID-19, me situatën e koronavirus, dhe pasi të jeni siguruar që nuk keni me simptoma, do t'ju ofroj një takim për të shkuar dhe për të kërkuar azil. Të gjitha ata persona që nuk kanë mundësi që ku të rrinë,
nuk kanë shtëpi dhe nuk kanë as ku të jetojnë përveç se drejtohen në home office, atëherë duhet shkojnë në mënyrë herët në mëngjes dhe të kërkojnë trajtim urgjent, regjistrim të kërkesës të azilit, në rast që janë familjar me fëmijë, dhe pastaj home office do të marrë mundësinë për të shpërndarë dhe të drejtuar në qendrat e akomodimit. Të ndërruar të rishikues, si çdo entitet tjetër, edhe UK Visas, edhe zyrtarët e emigracionit, edhe oficerët e emigracionit, që nga portet, që nga ata që merren me rregullimin e aplikimeve për leje qëndrimit në Britani, të gjitha, edhe ata janë njerëz siç jemi neve dhe një numër në bazë të statistikave të fundit që kemi pasur, nxjerra sot faktikisht nga gazeta The Guardian, 12% është pra 12% i numri i stafit të UK vizave të emigracionit që janë prekur nga COVID-19 që kanë raportuar nuk kanë ardhur në punë para syve të simptomave që kanë ata kanë paraqitur dhe duke thënë që 1880 antar të Border Force dhe UK Visas and Immigration, që janë dy entitetet të Ministrisë Brendshme, që janë për kufirin dhe për emigracionin, nuk janë paraqitur në pun nga janari dhe në prill të 2020-ës, për arsye të deminis në prill 2020, për arsye të situatës simptomave të coronavirus. Përsa i përket, asaj që është shumë rëndësishme, është një numër i shqiptarësh, një numër qytetarësh nga shumë vendet të botës, kanë qenë në Angli në momentin kur janë bëllë kufit dhe ata nuk kanë pas mundësi që të kthehen në Shqipëri ose në vendet e tjera për kace, duke për edhepse ju kanë baruar viza ose për të respektuar afatit e viza, nga që s'ka pas aviona, s'ka pas rëturnime, kufirit të kësorë dhe të tarë dhe aja aeror ka qenë i mbyllur, kjo do thotë që për para qeveria britanike kishte shpallur vendim që deri me 31 maj të gjitha persona që ndoheshin në Britani duhet të shkonin normalisht duhet të ktheheshin në vendet e tyre, nga që kanë qenë si vizitor me vizat të shkurta, por deri me 31 maj ata mund të qëndronin këtu. Por çdo person i cili është në Britani dhe ka vizë vizitori apo një vizë me kohë të shkurtur që nuk është rezident në Britani por ka ardhur për të vizituar në përgjithësi dhe për biznes apo për arsye të ndryshme të përkohshme, ata jo automatikisht mund të rrinë dhe të shtyjnë vizat e tyre. Çdo person, siç e ka afishuar edhe faqja e drejtarisë së vizave dhe emigracionit të Ministrisë Brendshme Britanike, çdo person duhet të bëjë një regjistrim në Home Office, në Ministrinë e Brendshme Britanike, duke caktuar, duke bërë kontakt me Departamentin e Emigracionit dhe Azilit dhe duke njoftuar me shkrim me një email që i bëhet Departamentit dedikuar për COVID-19 në Home Office Ministrinë e Brendshme dhe duke dërguar një email për me referencën në Home Office, me emrin e tyre, datëlindjen, dhënat e vizës, kohën kur i mbaron viza, arsyet pse nuk shkojnë në vendet e tyre dhe Home Office Ministria e Brendshme pastaj e bën regjistrimin e të dhënave në dosjen për kazë elektronike që ka çdo person që ka marrë vizë dhe në këtë mënyrë nuk efektohet leja e qëndrimit ose viza e personit deri me 31 maj. Tashi, Ministria e Brendshme Priti Patel ka po ashtu javës që kaloi ka njoftuar se të gjithë vizat që janë marrë dhe personat që janë në Britani dhe afati i nuk mund të kthehen deri me 31 korrik 2020 nuk do të efektohen. Por, si që thash, në qovë se personat që kanë artu si vizitor dhe ata automatikisht mendojnë se vizat të t'ju shtyhet, nuk është e vërtet dhe duhet të kontaktojnë në përmjet sistemit të e-mail që është një faqe e dedikuar për coronavirus në drejtarinë e emigracionit dhe të japin dhënat e tyre me arsyen pse nuk mund largohen. Pra, deri me 31 korrik 2020-ës, vizat personat që nuk mund të kthehen në vendet tyre përfshi edhe në Shqipërinë, për arsye se nuk ka fluturime ose nuk ka mënyra të tjera për të shkuar në Shqipëri, atëherë ato automatikisht do të rinovohen deri me 31 korrik, por duhet personi i cili ka aplikuar të bëj
njoftim me shkrim, duke dhënë të dhënat e vizës, të dhënat personale dhe arsyet pse nuk kthehet. Ministria e Brendshme Preti Patel e ka bërë të qartë që Drejtoria e Imigracionit dhe Ministria e Brendshme pret që personat që janë këtu në mënyrë të përkohshme, jo rezident në Britani, duhet të largohen nga Britania në momentin e parë që është e mundur dhe që është hapur rruga ajrore, toksore apo detare për të udhëtuar për në vendet e tyre. Rinovimi automatik dhe me 31 korrik është për ata persona që nuk mund të kthehen dhe pa dyshim që këta persona duhet të kenë kontakt me Ministrinë e Brendshme në mënyrë që të dhënat e tyre të updatohen, të regjistrohen në kompjuterat e Ministrisë së Brendshme dhe mos kenë probleme në rastet e rinovimit të vizave në të ardhmen dhe të mos quhen në thyrje të kushteve të qëndrimit në Britani. Kjo është një shpjegim që ju kërkojnë ndjes të ndëruar të në shikues, por janë një numër informacione që dëshiroja ti ndaja me juve në këtë fillim të këti emisioni, e di se jeni, keni dëshirë të merë në telefon, po ju kërkoj ndoshta edhe 5 minuta a fat, sa ti bëj edhe dy shpjegime përsa i përket edhe qytetarëve të bashkimit evropian dhe familjarëve të tyre. Ka qenë shumë, është të shprasë si që dim, qeveria britanike me 31 dhjetor do të e ka vendosur që zyrtarisht të përfundoj edhe afati për daljen nga bashkimi evropian dhe me sa duket nuk do të ketë asë shtyrje të tjetër se qeveria ka insistuar, por ajo që është shumë rëndësishme janë rregullat e caktuara nga qeveria britanike që duhet ndiqen për gjithë qytetarët e bashkimit evropian dhe familjarët e tyre. EU Settlement Scheme dhe Residence Card janë dy konceptet të ndryshme që për 2 minutë dhe mënohëm t'ja shpjegoj se si o po operojnë dhe si do të operojnë për qytetarët e bashkimit evropian dhe familjarët e tyre. Përsa i përket qytetarëve të bashkimit evropian dhe familjarët e tyre, të cilët janë në Britani në mënyrë të ligjshme këtu dhe kanë bashkëshortet, fëmijët, prindërit, të afërmit e tyre që quhen familjarët e tyre, ata duhet pa tjetër të aplikojnë me EU Settlement Scheme, ose ky afat për të aplikuar për qytetarët e bashkimit evropian dhe familjarët e tyre për Settlement Scheme dhe settled and pre-settled status është deri me 30 qershor të 2021-shit. Ministria e Brendshme Britanike pret që çdo person, qytetar i bashkimit evropian dhe familjarët e tyre të aplikojnë për settlement under në settlement scheme për pre-settled ose pre-settled status deri me datën 30 qershor të vitit 2021. Faktikisht çdo person i cili ka residence card ose ka permanent residence në Angli, duhet pa tjetër të aplikojnë. Çdo qytetar i bashkimit evropian do të ketë mundësi të sjell familjarët e tyre edhe pas datës 31 dhjetor 2020, por vetëm në atë kushte kur ata e kanë krijuar marrëdhënien e tyre dhe kanë qenë në marrëdhënie, për shembull partnerë ose bashkëshort, para datës 31 dhjetor të 2020. Kjo do të vazhdojë deri në 30 qershor të 2021-shit, por për qytetarët EU Settlement Scheme ftohet çdo qytetar i Bashkimit Evropian dhe familjarët e tyre të marrin mundësinë sepse po të dosh të aplikosh të qëndrosh në Britani pas datës 30 qershor 2021-shit, dhe vetëmja mundësi do të jetë duke aplikuar për EU Settlement Scheme. EU Settlement Scheme është kur get settled status duhet të tregosh që dash qytetari Bashkimit Evropian, dash familjari qytetarit Bashkimit Evropian duhet të kesh jetuar dhe punuar këtu 5 vitet e fundit dhe duhet të kesh qenë në Britani së paku me 31 dhjetor të 2020. Kurse për sa i përket pre-settlement scheme duhet të tregosh që qytetari Bashkimit Evropian ose je familjar qytetari Bashkimit Evropian dhe je duke u ushtruar të drejtën tënde si qytetari Bashkimit Evropian duke punuar ose në mënyra ndryshme ose je pjesëtar i familjar i një qytetari të Bashkimit Evropian që po ushton të drejtën e tyre për të qëndruar në Britani në bazë të familjarëve të bashkëshortëve, prindit dhe fëmijëve që janë qytetarë me pasaporta të Bashkimit Evropian. Çdo person që ka permanent residence, ju kujtoj se permanent residence gjithmonë merret edhe nga qytetarët e Bashkimit Evropian, edhe nga familjarët e tyre,
janë dy permanent residence document, permanent residence card. Permanent residence document është për qytetarët e Bashkimit Evropian, permanent residence card është për familjarët e qytetarëve të Bashkimit Evropian. Ata në moment në kushtet kur kanë permanent residence, ata me 30 qershor e mrapa, edhe pse e kanë permanent resident, nuk do mund të qëndrojnë në Britani në qoftë se nuk të kenë settlement status ose pre-settled status. Në qoftë se ke permanent residence, je qytetar i Bashkimit Evropian, apo familjarin qytetar i Bashkimit Evropian, dhe ke pre-settlement, ke permanent residence, është shumë rëndësishme që të bëni aplikim për shtetësi britanike nëse ju alejon origina vendi nga keni ardhur. Për të aplikuar për shtetësi britanike, duhet të tregoni që keni qenë në Britani 5 vjet dhe keni marrë 12 muaj e një dit keni mbajtur permanent residence, letër përheshtme qëndrimin në Britani. Permanent residence është për qytetarët e Bashkimit Evropian dhe familjarët e tyre. Indefinite leave to remain është për ata që janë jo qytetarë Bashkimit Evropian ose familjarët e tyre, por që kanë letër përheshtme qëndrimin. Dy koncepte të ndryshme. Në qoftë se ke ka nga ata që kanë qenë qytetarë Bashkimit Evropian nga 10 vendet që janë parëmruar në vitin 2004 dhe kanë pasur indefinite leave to remain, ata nuk kanë nevojë të aplikojnë për settlement status. Kur ke indefinite leave to remain, do të thotë që ke lejet për përheshtme qëndrimin në Britani. Kur nuk ke indefinite leave to remain, atëherë në gjitha rastet duhet të aplikosh për settlement status. Settlement status, kur të marrësh settlement, do të thotë që je i lirë të jetosh në Britani pas 21 qershorit. Pas 30 qershorit të 2021-shit dhe në çdo kohë, në qoftë se si qytetar i Bashkimit Evropian, si familjarin qytetarit Bashkimit Evropian, në çdo kohë do të kesh mundësinë të aplikosh për settled status, në qoftë se ti i ke bërë 5 vjet në Angli. Dhe ke qenë duke ushtruar të drejtën tënde si qytetarit i Bashkimit Evropian gjatë tyre 5 vjetëve. Përjashtim disa rasteve kur deri një vit kur ke qenë me shërbim ushtarak ose ku qenë student ose ke qenë smur ose ke qenë pushim lindje në vendin tënd. Këto janë kushtet të cilat EU settlement scheme është një skemë që është e thjeshtë për të aplikuar. Dokumentat duhen patjetër që të paraqiten pranë ministrisë brendshme. Besoj një pjesë e madhe jush e keni gjetur këtë të lejtë për të aplikuar dokumentat se si të uploaden për qytetarët e Bashkimit Evropian, si të çohen me post dhe ku të çohen dokumentat originale dhe po ashtu edhe për familjarë qytetarët e Bashkimit Evropian. Për sa i përket në momentin që merr settled status mund të qëndrosh pa problem pas 30 qershorit 2021. Qytetarët e Zvicrës, qytetarët që janë nga Zvicra, kjo zgjatje, edhe pse nuk janë pjesë e Bashkimit Evropian, por janë pjesë e marrëveshjeve për sa i përket njëjta me qytetarët e Bashkimit Evropian, vetëm Zvicra ka qytetarët e Zvicrës kanë afat deri me 31 dhjetor të 2025 për të aplikuar për settlement status. Për sa i përket çdo person që merr settlement status ose që merr indefinite leave to remain dhe ka provuar që ka 12 muaj një ditë settlement dhe 5 vjet në Angli në mënyrë të vazhdueshme mund të aplikojë për shtetësitë britanike dhe kushtet e shtetësisë britanike janë si për qytetarët e Bashkimit Evropian, si për të gjithë të tjerët janë një lloj. Duhet që tregoni që keni jetuar këtu të lishëm, që dini gjuhën angleze, do të thënë në nivelin B1, certifikat B1 dhe Life in the UK test dhe pastaj nuk duhet keni krime, nuk duhet keni qëndruar ilegalisht në njëra tjetra. Për sa i përket familjarëve të qytetarëve të Bashkimit Evropian që janë tani ose vinë tani në Britani dhe aplikojnë për residence card, kjo do të thotë që pjesa më e madhe e tyre, dhe thosha të gjithë duhet të aplikojnë për residence card, por deri nga fundi i këtij viti, residence card me 31 dhjetor të 2020-s, këto do të dalin jashtë përdorimit. Prandaj, është shumë e rëndësishme që të aplikohet për settlement and status, dhe me thënë settled and pre-settled status në EU settlement scheme. Këto ishin disa nga temat kryesore që desha të prekja sot për para se të filloja të përgjigjesha telefonatave tuaja. Ju ftoj tani që të bëni pashtu pjesë e
emisionit nëpërmjet telefonatave tuaja në numrin 0777-807-0008. Të ndërruar të rishikues, ishte e pashme vend që të bëja pak sqarime në lidhje me situatën e tanishme të çështjeve të qytetarëve të Bashkimit Evropian dhe familjarëve të tyre për arsye sepse data 31 dhjetor 2020 po afron dhe procedurat vazhdojnë. Filloj me telefonatën e parë. Mirëmbrëma, të përshëndes. Përshëndetje, mirëmbrëma. Faleminderit, mirë se vini në Albi Kej TV. Urime për emisionin. Shumë faleminderit. U mundova të bëj një sqarim për të gjithë qytetarët për sa i përket situatës aktuale në Britani. Faleminderit. Po, unë kisha një pyetje dhe dëgjova edhe në fillim të emisionit që ju thatë për pjesën e regjistrimit në Home Office dhe për pjesën e regjistrimit në azil. Absolutisht. Pyetja ime është që nëse unë do shkoj të regjistroj me adresë, çfarë pyetje kam unë nga Home Office mbi personin që mundson akomodimin tim? Për sa i përket aplikimit për azil, në qoftë se ti ke adresë ku do të shkosh, nuk mund të shkosh direkt mbrëma ditës në Home Office dhe të regjistrosh kërkesën tënde për azil, sepse ke ku të rrish. E rëndësishme që të bësh kontakt me bukë me anë të telefonit, apo jo? E rëndësishme është që të bësh kontakt me Home Office sa më parë që të jetë e mundur. Dhe më thënë, çdo person që kërkon azil duhet të bëj kontakte me zyrtarët, me autoritetet zyrtare të migracionit, sa më parë që të jetë mundur që i rrezikohet jeta në vendin e vet dhe do të kërkojë azil. Tashin, nëse ti jeton në një tafër mtandin apo ke adresë ku t'japi gjitha, personi duhet të kesh dokument identifikimi nëse mundesh, dy fotografi, duhet të kesh proof of address ku jeton, personin që të mban duhet t'jap një deklaratë, nëse është mundur do të kesh një ID ose edhe kontratën e shtëpisë të personit ku jeton ti. Ose bank statement nga personi që tregon që ky person është duke mbajtur, që do të thotë që kur të regjistrohet kërkesa jote për azil, Home Office nuk e ka detyrim që ty të japë ndihmë, sepse po të mban dikush tjetër. Kupton? Kupton. E prandaj do të marrin telefon, do të caktojnë datën ku do të shkosh, nëse nuk ka probleme me Covid, në asnjë simptom, të caktojnë datën ku shkosh, të regjistrosh kërkesën tënde zyrtare për azil në Home Office në Krojtën drejtorinë e emigracionit. E kuptoj. Okej. Faleminderit. Shpresoj se ishte punë të mbar. Shpresoj se ishte e qartë. Faleminderit. Faleminderit dhe respekt. Atëherë të nderuar të rishikues ishin edhe do të doja që të po ashtu të jepja dhe si disa dhëna për numrin e kërkesave për azil të qytetarëve shqiptarë në Britani dhe arsyet pse shqiptarët kërkojnë azil, megjithëse disa të janë tani të dhëna ditit 2018, por do të mundohem gjatë emisionit të gjej një moment të përshtatshëm që t'i jap edhe këto statistika. Alo, përshëndetje, mirëmbrëma, faleminderit. Mirë se vini në Albi UK TV me mua avokatin Naim Hasani. Me avokat Jezatni. Faleminderit shumë, përshëndetje. Demokrat i flok i Partisë Demokratike të Rrethit Shkodrës. Faleminderit shumë. I respektuar me lëndërum, admiku ka marrë pjesën tonë. Shumë faleminderit. Unë të bëjmë një pyetje, si avokat si je, edhe për respektin që ke. Faleminderit shumë me kënaqësi, pa tjetër, shumë respekte. Në 2003 që ka marrë të në Londër, po? Edhe nuk kanë thyrë para në vitin 2008, jam marrë të prep, nuk jam lakmërue. Po? Edhe nuk lakmërue. E kuptën të ashi? Kuptaj, shumë qarë. E qarë njërë do t'jë vune personalisht? Kam një fëmi të linë në mëto. A ka fëmija është shtetësi britanike, apo është njëtë në situatë si ti? Ashtë i linë në mëto, asë i dhoj s'ka si gjallë në dokumenti. A ka linë fëmija këto? Ka linë këto fëmija. Sa ko ka fëmija në Angli? A fëmija në Angli ka qysh në vitin 2008. 2008? Okej, so i ka ban 7 vjetë në Angli, apo jo? I ka kalu. Normalisht i ka ban 7 vjetë. Nuk i këthujmë Shqipërive që ka jetu gjithkohën fëmija këto, apo jo? Po. Okej, a jetë një gjithë si familje këto? Po. Okej, atërë në qovë se fëmija i ka kalua nga 2008, tash i ka kalu 10 vjetë, e ka jetu vazhdimisht në Angli 10 vjetë edhe në Zezë, okej? Da.
në që ose ju keni evidenca që fëmija ka vazhdimisht ka jetu këto, ka qenë në shkollë, ka gjithë jetën e saj ose tje ka kalu këto, atëherë mund të aplikoni për shtetësi britanike për fëmin pamarsisht se nuk ka status tu. Në që ekziston ligji që një fëmi që ka lindë tu dhe ka jetua vazhdimisht 10 vjetë, mund të marë shtetësi britanike, mund të aplikoj për shtetësi britanike dhe do tjetë Ministria Brendshme ajo që të vendosë për në përgjësi, në qoftë se ka lindë fëmija këtu, nuk ka shku mrapa në Shqipëri, ka jetu këtu 10 vjetë, duhet të marrë shtetësi britanike. Dhe në basi që i fëmija ta marrë shtetësin britanike dhe të marrë pashaportën pastaj, atëherë duhet të aplikosh ti, edhe familia jote duhet të aplikoni gjithë me qëndru këtu si prindër që një fëmije me shtetësi britanike. Okay? Shumë faleminderit. Edhe një pyetje kam. Patjetër. Vdekje e Edi Rams e inderuan kombi shqiptar, një diktatorit më të tegër që ka pas nga qysh që ka linë kombi shqiptar. Do jemi pash në Tiranë, i pari 19 në Erzova dhe tani do të shkojmë në Erzue. Nuk e dua as Anglinë, as British Passport, as Amerikanë pashaport, për tu vetëm shtetin vendlinje teme. Do jam linë. Faleminderit, respekt e shumë inderuar. Vdekje politike, vdekje nuk i dëshirojmë askujt, por nga ajo fjala simbolike politike ndoshta, por jo atë. Po unë juroj shëndet. Ka qenë shqiptar deri në gojën e qenit, vëlla. Kuptoj. E ka qenë komi shqiptar deri në gojën e qenit. Faleminderit, kuptoj dhe të uroj gjithë mirat, shëndet. Je respektuar, mor shëndetësi trupi i mollit zot. Faleminderit shumë dhe shumë respekte. Faleminderit. Gjithë mirat, faleminderit, faleminderit. Atëherë lejohen edhe telefonatat edhe pyetjet nga më ndryshme, por situata politike më duket se nuk i shpëtojmë dot as në Britani. Përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Alo, më mbrëmë, përshëndetje. Drejt për drejt në Albi KTV. Të lutem nëse mundesh t'ia ulësh zanin e televizorit dhe telefonit tjetër. Po, të flas nga telefoni tjetër. Faleminderit. Po, faleminderit. Po, udhëro. Po. Një pyetje shumë të shpejtë. Një miku im ka marrë klandestine, ka kohë. Urdhëra? Një miku im ka marrë tjerë në këtu, ka marrë nënën. Po. Nga 2 vjetë që ka këtu bashkë në Zezë. Qa shanse ka që të... Ka arë tu, ka arë në Zezë? Po, është në Zezë. Sa vjeqë është? Për zotin, nuk di që them, është në qëse e në zezë, qëse ke arsye me kërku azil, mund të kërkoj azil, por në qëse s'ka arsye, është shumë e vështirë për zotin, nuk është Anglia që mund të vishtu për arsye të ekonomike të regullosh letrat, kupton? Pa. është shumë e vështirë, qa me thamë? Ai vetë është me British Passport, i biri, ka British Passport. O, në qëse i biri ka pasaport britanike dhe jati është 60 vjeqë, ndoshta, me gjithësën shumë e vështirë, mund të aplikoj që të mbështetit si tjeti varon nga i biri i ti, por do të presi rezistencë madhe nga Home Office, sepse thonë që janë është 60 vjeqë në Angli, nuk është i vjetër, 60 vjeqë, edhe mund të kthehet në Shqipëri, kupton? Da. Me gjithë atë mund të aplikoj me djalin e vetë nësa është e mujtor për lejë qëndrimit në Britani. Okej? Okej, shumë falimderit. Falimderit dhe respekt. Shumë falimderit. Mirë pashim. Të ndëruar të rëshikus, e kisha anoncuar, po, nëjse. Alo, përshëndetje, mirë mbrëma. Përshëndetje, zëllë e mirë mbrëma, falim derit, po, urdhënoni. Si e ka lutë. Mirë falim derit, po. Përshëndetje për emisionit. Shumë falim derit, po, urdhënoni. Kisha një pyjtë, jam njofi një vajtë qëtare, kjetan këtë në Angli, po, gati se 3 vjetë, dhe më thonë që njife me ta. Po. Edhe, ajo është, dhe më thonë ka kërku azil. Okej. Dhe ka dhe i fëmi. Ka bën gati 2 vjetë, më thonë që ka bën intervistën. Ka fëmi në vetë? Ashtë fëmija i saj apo edhe i saj e joti? Jo, i saj. Okej, alright, kuptoj. Okej. Ti e në zezë, po? Ska si lojë përgjigje, më thonë asë nga... Po, thjesht duhet presi për përgjigje. 2 vjetë vënojnë edhe 3 vjetë nërsa edhe 4 vjetë vënojnë, sepse është shty prap ka ardha jo, kohë e pritjes është rritë akoma për kërkesat për azil. Okej? Po, a ka në shansë dhe më thonë që shumë vjetë dhe më thonë ka thonë që po që kështë e MP-ja, të kërkosh dhe më thonë... Po, MP-ja në dimonë, sa të mundet, nërsa shpejton procesin, por ata Home Office ka menin e vetë, kuptanë, o
kur ta donë ata vendosin, se por mund të vënoj edhe edhe një vit tjetër, mund të vënoj edhe 6 muaj, mund të vi vendimi nesër, nuk e diet. No, okay. Të përshëndes dhe faleminderit, pra, gjithmonë. Shumë faleminderit. Alo, më mbrëmë për shëndetje. Drejt për drejt në Albi KTV. Alo. Faleminderit dhe u jemi për emisionin Avokat. Më mbrëmë për shëndetje. Deri Partisë Demokratike të Komunitetit Shqiptar në Londër. Respekte. Faleminderit shumë. Duket edhe pas ka thënë Partia Demokratike sot. Jashtë lidhjes me ligje dhe drejtësi një mesazh për qytetarët shqiptar që jetojnë këtu, sepse po shikoj shumë komente, shumë që ofendojnë thyejt. Do të them që bashkohuni me njerëz të mirë, sa mësoj me një pjesë avokatëve që janë të korruptuar dhe nuk i njeh fas familja akoma se kush janë. Marrin lek në darkë dhe mbjes u bëjnë telefona. Do të them, hapni sy të njerëz, bashkohuni me njëri tjetrin, dueni njëri tjetrin, mos e urrëni njëri tjetrin se është gjuna, është turp, se ngelëm tërë kohën për çfarë. Un kam shumë respekt veçanërisht për ty, të uroj suksese dhe lartë sa më lart, sepse të njohë të gjithë një dhe qeveri angleze. Dhe këta që marrin diplomat natën me lek dhe dalin gjithë hapin zyrën për mua janë kot. Faleminderit. Të gjithë mirat e lideri më i mirë, sot për sot dhe e elita e gjithë avokatëve që janë këtu në Angli. Dhe u bëj fjerë gjithë avokatët marrin shembull nga ty. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit për respekt. Shumë faleminderit. Partia Demokratike dhe poshtë ku Pola Edi Ramës, qeverisja e Qelbur. Dhe u kanë bashkuar dhe ta përmbysin që përmbysi Amerika, se për një djalë që vani rranë për copa doli atje i shkon filmardi ve liu dhe pap dhe do anzion në gjest. Të kuptoj. Njerëz paft. Shumë faleminderit dhe respekte, të uroj gjithë mirat. Zoti të ruaj dhe suksese lart dhe më lart. Faleminderit shumë. Gjithë mirat, shumë faleminderit. Respekte. Alo, përshëndetje, mirëmbrëma. Alo, mirëmbrëma. Përshëndetje, të lutem ulja pak zërin telefonit që se mundesh. Alo, të lutem ulja zërin pak telefonit që të një gjosh edhe mua dhe të një gjojnë edhe tjerë ty. Alo, përshëndetje. Faleminderit shumë, faleminderit, mirëmbrëma, po. Avokat Sek, alo, mirë. Mirë, faleminderit, po urdhroni. Mirë, edhe doja me ty diçka. Ka shumë kohë që kam tu, ka 20 vjetë ma, këto. Mm-hmm. Po fat njësisht tani, para 2 mujsh, dhe gja marun puni, i marrova të pun, ma kam morë dhe vizën, e kupto që kam vizën të 2 vjetë gjyse. Okej, okay, shumë mirë. Po të jam me pytë, a ka mundësi, dhe kam dhe ti qka, ti e ke parasysh vetë, mm-hmm. Se unë nuk jam fal, nuk jam i registru i Shqipëri, se e kupto, si ma dhe si tjerit, por të jam me pytë... E ti vetë ke marrë leta 2 vjetë gjyse nga që ke 20 vjetë në Angli? Vetëm kam dhënë ato pra, po... Ja, po qatë qëtë u ty me vazhdu me thanë që je i Kosovës? Qatë qëtë u ty tani me vazhdu me thanë që je i Kosovës? Jo, unë se kom dru fare, e ke përësysh, ma ta letra dhe me thanë që i vona, që i përësysh... Ja, po, du t'i kështë të rëgut vërtetën, t'ashtë i t'ik paletra se paletra ke qenë, atë e shumë t'a kështë me t'paletra. T'ashtë i edhe pe i ke marrë leta 2 vitë gjysë dhe s'duën gja, as mund t'marsh pasaport, as mund t'marsh Po pra, këtë me ty, se tani, ja. A mund t'aplikoj unë për kështu travel dokument? Se unë tani e ke përsyshë... Mund t'aplikosh një herë, ndoshta, për kur... Gjo, mund t'aplikosh ndoshta një herë, po ata nuk kam mërmja se t'aj apin, për asy se do të tonë shkon Kosovë, apliko për, ose shkon ambasadë Kosovës në Londër, apliko për pashaport Kosovës, nuk ke nevoj për travel dokument. Pra ndaj, edhe nuk duhet mas 20 vitesh nuk duhet ta kishe bën një gjë të tillë, por ata janë veprime që merrni ju personalisht dhe i bëni gjëna të tilla dhe fatkeqësisht kush ju këshillon juve ajo nuk është absolutisht këshillë mirë. Unë për t'ia këshillën në drejtë për drejtë ligjore që kur ti ke 20 vjet në Angli, ke qenë zgjedhë gjithë këto vite, më shumë të që kishte ndodhur. Pak historinë ka qenë ndryshe se kam qenë kthy 2 herë, ke parasysh. Po çfarë do të kishte qenë kthy, si do të kishte qenë kthyr? Nuk ka të bëj, shtetësia nuk ka bën me festat e tua. Nuk më thonë gjo farë, më thonë më mirë kështu e mërë, sa më right, okay, në shumë farë, sa më një e më ashtu. Unë nuk jam... Ta një të me thasë, kam asin shansë më përshemë me apliku? Shanse nuk di unë, nuk jam për shanse, a kupton, por ti kam përshtypjen bazë të eksperiencës home office do të thotë, shko merë travel dokumentën, shko merë pasaport Kosovës ose apliko të ambasada Kosovës ose në Kosovë. E ke vizën të thotë? Absolutisht. I thash ati avokatim, i thash, që se në hem punë, më thash të një thash. Well, vendimi ime është që përgabim që ke bërë një që atil, po aja gjeja jotje personale dhe këtu jemi një editor publik dhe unë jam i detyruar që të regoj absolutisht ligjin dhe vetëm ligjin, si do që tjetë. A të pysë me një që ka tjetër? Po, pa tjetër. Po,
Po, edhe atë që kam për shembull, kanë shkruajt aty për shembull mrapa nga ajo e kishte, no fond. So, do të them që nuk kam drejt pa fin lloj gjaje kështu. Nuk ke nevojë për ndihmë, nuk ke drejt për ndihmë, po ke drejt punosh, jetosh, tutosh të gjitha nëse ke pasaport. Po ti e di si e ke hallin. Ti e di si e ke. Për shkollë, kështu. Gjithçka ke për shkollë, për gjithçka ke drejt, absolutisht. Por po të kishe pyet mua, kur s'kisha thënë që të vazhdosh në këtë situatë të tillë? A, dëna, në vetë jam shumë ashtu, jam i kariku komplet për hajtë, më gjithë të si gjithë të keqës njerë, se të pak të mente, jam të e pojnë që i glirin, hes pak me qëtë, e ku? Koptaj, koptaj, pa dhe, e keqë të i pa vetën, të i pa shpinën ta në gjithë ditën, edhe ajo nuk ka gjaj mirë. Për shëndeset, uroj gjithë mirë, zotri, dhe falim derit. Dhe i përdej në Albi KTV me mua avokatin Naim Hasani, po, urdhroni. Po, kisha një pyetje me të thënë drejtë. Pa tjetër, faleminderit. Po, jam e regjistruar tek Home Office para 6 muajsh, pak ma shumë të 6 muajsh, më të thënë 8 muaj. Me dëgjon? Po, dëgjoj shumë mirë, po, urdhroni. Po, dhe pas 2 muajsh me lindi një fëmijë. Dhe tash i për momentin, po vjen edhe i fëmijë tjetër, po... Shumë mirë. A duhet ta thirr Home Office-in dashin telefonon që nuk të kuptova, ju jeni keni kërkuar azil apo jo? Po, po, kam kërkuar azil me gjithë nusën time. Me gjithë nusën keni një fëmijë tani, kalin tonë dhe po bëhani gati edhe me dytin. Po. Edhe çfarë do çfarë pyetje ke? Po, pyetja është që a duhet ta njoftoj Home Office-in unë që po pres një fëmijë të dytë apo? Well, duhet ta njoftoni që pret dhe duhet ta do t'ju dërgoni certifikatën e lindjes kur të kenë lidh fëmia, do t'i çojnë certifikatën e lindjes dhe ta shtoni fëmijën në kërkesën tuaj për azil. Po, të kuptoj, certifikatën kur të lindit po, po fëmia do të vëjë gjithë muaj me lind. Well, ju mund të çoni dhënat që janë shtatzën nusja nëpërmjet besë keni avokat apo jo? Po, për pikërisht se kam avokat. Eksakt, nëpërmjet avokatit do të çoni që është nusja, ti thoni që është nusja shtatzën me fëmijët e dytë. Me fëmijën e dytë dhe besoj kur të kenë kohën me lind, do të mund të aplikoni edhe për një grant që i jep shteti aty në që sapo lindin. Kupton? Po, po, të kuptoj. Jo, vetëm këtë doja dija. Jam i detyruar të njoftoja, po well, këtë doja. I detyruar. Tash fëmijën tan do ta shtosh në kërkesën tënde për azil. Okej? Okay? Po, po, pra, po, po. Edhe duhet t'i tregosh patjetër që ka lindur fëmia, edhe që janë 7 zonë duhet t'i tregosh, edhe kur të lindin fëmia me certifikat lindje duhet t'i tregosh. Patjetër. Po, patjetër. Okej, faleminderit, uroj gjithë mirë zotëri. Alo? Okej. Alo, përshëndetje Mimrama, faleminderit, alo? Alo Mimrama? Alo Mimrama. Përshëndetje, faleminderit. Urdhroni. Jeni live në televizor. Thjesht e desha të konsultohej sa diçka me. Po. Atë se jam martuar në Shqipëri edhe kam martuar në një rumunë, domethënë edhe kam martuar. Okej. Okay. Tu jam më kam hyrë në të zëvë në Angli. Kuptoj. Jam regjistruar në Home Office, domethënë kam gjetur gjithë ato dokumentat, certifikatë, martesë të gjitha. Marrësh për residence card, po. Edhe Home Office sipas sa kush më ka dhënë të drejtën e punës. Shumë mirë. Lejen e punës sipas ta. Ka vendimi akoma për residence card? M'fal? A ka vendimi akoma për lejen e qëndrimit, residence card që quhet? Jo, jo akoma. Okej, po. Sa më të tregu komplet kështu situatën. Pastaj pas 2 muajsh apo 3 muajsh, po. Kam ftuar një intervistë në të Home Office-it në Liverpool. Kemi bërë intervjistën, edhe pas i bërë intervjistën, dhe me thënë që ishë vëqin e 25 pyqje, ishin. Pa tjetër, po. Vëtën 6 pyqje dhe me thënë janë që nuk nga ka konvinu, dhe me thënë që janë bërë katë. Kuptoj, kuptoj, kuptoj. A të ka arë përgjigja pa jo të shi? A të ka arë vendimi akoma? Po, ka arë vendimi, e ka arë vendimi negativ. Oke. E kam aplikuar për në gjykatë. Shumë mirë. Edhe isha edhe në gjyqë, edhe thjesht e gjykatë që dhe gjitha provat dhe me thanë që ishin. Ja, yeah, po, po. E të gjitha i ka hedhur poshtë dhe ka thanë thjesht unë i besojmë ofisit, nuk më interesojmë provat e kuptaj shumë qarë. Tyre. Okay. Nuk ka kap dhe me thanë provë konkrete, me thanë unë, po këtu të pikë nuk besojmë. Pra, right, gjykatë, vendimi gjykatë që është i formës, vendimi gjykatë që është i formës për e me në qovë se ti nuk apelon kërna ti vendimi. Po ta që ka... Afro 5 muaj, që në janar,
që kam bërë, dhe më thanë që kam bërë apelimin tjetër, dhe tash e akoma nuk më ka ardhë vendim në hajkor që kam bërë. Ke bërë vendim gjikatën, apelimin gjikatën e dytë, apo jo? Po, shkallës dytë. Për në hajkor. Që da për tribunal, po, okej. Po. Well, situata me COVID-19 është e tillë, shumë edhe te sot domethënë ka që pres për një vendim. Ja, shumë çështje janë pezulluar, shumë çështje janë duke prit, shumë çështje nuk janë studiuar akoma. Situata është e tillë, gjykatat janë tërësisht të mbyllura, gjykatësit veprojnë nga shtëpia, avokatët nga shtëpia, home office nga shtëpia, kështu që situata është shumë e vështirë dhe do zoti nga qershori, nga mjeti qershori, korrik, gusht, shtator të fillojë të hapet situata të fillojnë funksionojnë nga pak gjykatat në mënyrë të drejtë për drejtë, të hapen në zyrat e avokatave, zyrat e home office, që të filloj përparimi çështjeve, mira çështjeve që janë mbetur pezull si rezultati i kësaj sëmundje që ka kap gjithë planetin. Okej? Okay? Po. Okej. Okay, falenderoj zotrit. Përshëndes dhe si duhet edhe ti do të përgjigjesh. Ishte edhe një pyetje tjetër. Në rast për shembull që un kam drejt punë, punoj edhe unë në denuncia të dihem në punë që punojmë rregullisht. Pavarësisht tash që ka punë koronavirusit aktualisht që janë mshel, të yeah. Kanë vendet e punës. Po. Por në rast që e kthen pa supozojmë atje, në rast që e kthen negative dhe gjykata e lartë. Çfarë procedurë mund të njëjë puna? Nëse e kthen negativ edhe gjykata e lartë, atëherë vetëm nëse ban aplikim, nëse të mbarojnë drejtat e apelimit gjitha, vetëm nëse mund të bash aplikim 3 edhe një herë, ka ndryshuar situata ku diun çfarë mund të ketë ndryshuar, edhe bën aplikim 3 për ndryshe, me pa me të kapë emigracion mund të thyn në Shqipëri. Okej. Okay? Shumë faleminderit. Përshëndes dhe faleminderit zotri. Faleminderit. Alo, më mbrëmë, përshëndetje. Alo. Alo, më mbrëmë. Mirëmbrëma, përshëndetje, faleminderit. Jam Artur Lala dhe desha të intereson për diçka. Pse kam janë një, unë kam anë nga janari, unë kam regjistru kurse nuk se dhe djali kanë ardhë në mars, nësa di unë nuk kam bëjë intervjisa akoma si gjë. Edhe desha të intereson si funksionën këtë procedura, duhet marrë avokat, apo që duhet bëjë? Qëfar duhet bësh? A duhet marrë avokat, apo që duhet bëjë? Janë të regjistru në azil. Ne jemi me pasaportë shqiptare. Po. Nëse edhe djali janë regjistru në azil. Po po. Janë regjistru tani kanë djerë mi shpi janë në Blackburn, në Diguafe, Manchester, të shatit. Edhe du të disë së mund të vërpër që më bëjt tjetër. Që se janë regjistru për azil? Që të në letë, më në gjohë. Ja, në qovë se janë vetë... Avokat. Ja, qovë se janë regjistru për azil, ata kanë drejtë të marrë në avokat të shtetit në Manchester atje ku jetojnë. Sa më parë që ti jetë mundur, po për momentin zyrat e avokatave në përgjithësi janë të mbyllura, veprojnë vetëm në online, në shtëpi, njëra tjetër shërbimet janë të kufizuara, por mund të gjenë avokat sa më parë që ti jetë mundur për të përfaqësuar me çështjen e azilit. Në zonën atje, edhe kund tjetër, por në përgjithësi me që janë atje do të gjenë avokat më afër nga që do ta financojë shteti, kupton? Do më thonë duhet ma të avokatët që kanë dhënë një listë, kanë dhënë një listë. Pa tjetër, një nga të avokatët e listës. Një avokat nga të listës. Shumë e vërtet, një nga të avokatët e listës do t'i ketë falë, asë ti nuk ka nevoj për pagugja. Në qëse ashtë, në shpi të shtetit, ashtë mendima shtetit që e NAS support. Okej? Okay. Për sa mundësi kanë ca, a kanë mundësi dhe të njërë që vindani për shumë të ishë që të pajisë me letra? Për zotin ajo është azilik është, ka qenë dhe do mbetet gjithmonë, sa ka mundësi, është varet në çfarë çështje ka gjithë secili, varet çfarë meritet ka çështja, varet si janë situata në Shqipëri, varet nga shumë faktor dhe unë nuk mund të tregoj sa mundësi ka, sa shanse ka, sa shanse s'ka, që ose mund s'di asgjë fare për çështjen e nusës tande. Okej? Okej, faleminderit. Faleminderit dhe gjithë mirë respekte, faleminderit. Alo, përshëndetje, mirëmbrëma? Alo? Alo, mirëmbrëma? Atëherë kalojmë te telefoni tjetër. Alo, mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma, faleminderit. Po urdhroni. Kam 3 vjet që jam regjistruar si azilante. Po. Kam pasur fëmijën e mas 3 muajsh, edhe nuk kam marrë asnjë përgjigje. Tani kam lindur 2 binjak dhe Masha, ti kesh me jetë. Faleminderit. Alo? Au, oh, duke se u shputa telefonata. Alo? Alo?
Alo? Alo, përshëndetje. Alo, mi mbrama. Mi mbrama, falem dhejt. Po urdhoni, me duke se u shput telefonatot jetë i kërkojnë ndjes zonjës që mori tani. U kisha e pytjet, lutem. Po, falem dhejt. Po urdhoni, falem dhejt. Unë kam një fëmi me pasaport britanike. Të kuptaj, po. Edhe kam fut letrat, me 30 maj kam dorëzu me e-mail për shkat të... Ja, shumë qarë, po. 30 maj, sot. Alo? Alo, duket se në telefonatët... Nuk e, i kërkojnë djesët, i nuk e dëgjoj dot. Alo? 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 Atëherë, janë shumë telefonata bashkë, dhe shumë e vështirë që unë t'i përgjigjem. Alo? Alo, përshëndetje? Alo? Alo? Atëherë, të ndryshë të shikus, duket se kam pak problem me numrin e madh të telefonatave, dhe duket se është ka një blokim të numrit të telefonatave. Alo, përshëndetje? Alo? Alo? Alo, mirëmbrëma, përshëndetje? Alo, përshëndetje, zotë Jasoni. Falem dhe shumë, mëse u regulua linja tani. Falem dhe, po. Kisha një pyetje unë për zotë Jasoni. Pa tjetër, me knajtësi, zotë Jasoni ju fletë. Falem dhe. Po, për këtë ndrimin e në shtetësistë. Po. Na Kosovës, Shqiptare, stazja, procedura, zakonisht. Për ndrimin e shtetësisë? Po. Në çfarë mënyrë ti ke marrë letrat? Unë i kam marrë me amnisti, para 15 vjetësh, mos më. Vallaj, të kuptoj shumë qartë, po procedura është... me të ndajte si procesa është nuk është procesi komplikuar, por nga që janë është bërë një numër shumë i madhë çështjes, shtuar këtu edhe situatën e koronavirusit, kur home office-i po punon ndoshta në një kapacitet vetëm 5-10%, kështu që një gjatë që mund zgjatë 2-3 muaj, tash mund me zgjatë edhe 1 vit, 15 muaj, ndoshta edhe 2 vite. Edhe 2 vite? Mundet me zgjatë, për arsye se është bërë një numër i madh dosjesh, edhe pse procesi nuk është tepër i komplikuar, por duke shtuar si shtaq edhe situatën e COVID-19 këtu, dhe më thanë situatë me virusin, atëherë i bie që mund zgjati edhe i vit të gjysë, nështë edhe 2 vite. Sepse home office-i ka një numër dedikuar stafi që merri me atë punë, kurse aplikimet janë ndoshta janë 10 fishuar, 20 fishuar, kupton? Po, sa, do me në që procesi komplikuar, kuptohet e punë, po, në basë vitit 2017 që doli ajo... Ja, për ty, për ju që keni marrë letrat në amnestinë, 2004-shin nuk është tepër i komplikuar, është proces, ma shumë është proces burokratik dhe i zgjatur, se sa i komplikuar, kupton? Të kuptoj shumë, do me në, sa është risku? Ua, risko, ligja është i qartë, une nuk mund t'i them as kujna se a bane, a mos e bënd, se nuk është për mua t'a bënjë gjatë tjilë. Jo, e kuptoj, ligja është i qartë, ata persona që kanë marrë letrat, përgjësi, thot, usually, ja, i thot, usually, normalisht, thot. Po, normalisht, persona që kanë marrë letrat me indefinite leave to remain, me family amnesty, nuk ju hiqet shtetësia britanike. Kupton? Po, unë jam familje këtu, jam krejt integruar me inxhinier. Kuptoj shumë qartë. Por ligji është shumë i qartë. Nëse njerëzit duan të përfitojnë apo të mos përfitojnë, ta bëjnë apo mos të bëjnë, unë kam detyrën ime si avokat, pavarësisht çfarë thonë njerëzit, është t'ju shpjegoj vetëm ligjin dhe vetëm ligjin, se në fund-fundit, pavarësisht çfarë thonë njerëzit, nëse pëlqejnë, nëse pëlqejnë, do të përballen me ligjin, asgjë tjetër. Kupton? Të kuptoj drejt, unë duhet të flas tamam me gjunë e ligjit, nuk duhet të flas me gjunë e disa shqiptarë, jo të gjithë. Shumë e vërtet, se fatkeqësisht i ka marrë shumë njerëz në qafë ajo, jo shqiptarë pa kualifikuar që ju kanë dhënë këshilla që i kanë çuar njerëzit të situatë, jo shqiptarë duke dhënë shpik historina me njëri tjetrin që bëjnë kështu thuaj ashtu, në Angli vizatron ligji, dhe vetëm ligji, dhe ai është që e shpëton njeriu dhe e nxjerr të absolutisht të pastër dhe pa probleme kur. Kupton? E drejt, edhe një pyetje direkte për juve. Kur e hapni ofisin ju?
Un zyrat tona janë zyrtarisht të mbyllura për publikun për arsye të lockdown, po shpresojmë që nga mezi i muajit tjetër të fillojmë me një farë kapaciteti të hapim zyrat për publikun. Atëherë mund të jo mundet po do të vit vizitoj në Queensbury atje dhe patjetër. Shumë faleminderit. Edhe përfitoj me që i kam edhe ty në telefon, ky numri që merrni ju në telefon është numri i Albi UK TV, nuk është në numri i zyrës, sepse shumë masi që mbaron emisioni, shumë njerëz bëjnë telefon në këtë numër të zyrës të në këtë numër të televizionit. Unë nuk punoj në televizion, por kam minutazhin tim për ligj të drejtësi. E kuptoj se numri juaj është aty në Brapa me. Brapa me. Faleminderit. Shumë faleminderit për kohën që ardhën. Kënaqësia ime. Shumë respekte dhe jam i lumtur që e kupton se ligji është ai që i çon përpara njerëzit. Jo, fjalë të shqiptarëve. Më vjen keq. Okay. Atëherë faleminderit edhe një herë, shumë faleminderit për respekt edhe për ty, shumë faleminderit. Faleminderit. Shihemi së shpejti. Faleminderit. Shumë respekt, natën e mirë, natën e mirë, natën e mirë. Alo, Shnedi, mirëmbrëma. Alo, mirëmbrëma. Alo. Mirëmbrëma, të lutem ulja zanin televizorit. Faleminderit. Alo? Po. Po. Alo, mirëmbrëma, zotë. Mirëmbrëma, faleminderit. Po. Mirëmbrëma, taksi e kaloni. Mirë, mirë faleminderit. Po urdhoni? Pytja jeme për ju ishte para një muaj të gjysë, kam bëa një aplikim, kam apliku, kam plëcu formularin për section 120, section 120. Koptaj, po, ke kërku azil, po? Jo, unë kam shumë vite këtu në Angli, edhe më kanë kontaktu punëtori që ishte sta në prej home office. Ja, të kuptoj, section 20 a statement of additional grounds, dhe thanë qëfarë së ju është shtesë kemi qëndrur në Angli. Urna? Në anglisht e thonë statement of additional grounds, section 120 që i që atë, po, në Shqip me përkëthyë qëfarë së ju është shtesë kemi qëndrur në Angli. Për që kërkon të bënajt në Angli. Të kuptoj, po, qartë. Edhe, pyke e më ashtë, nga që i kam shumë vite këtu, më të e përse 20 vite, ja. Sa ko më i shkojnë kjo loj aplikimi për më në kryat të përgjigje ashtë, a duhet më kryat të përgjigje me në 6 muive, po më fisi në pas një fatin, dhe me dita fatin, homofisi nuk ka fat, kur të munden, do marrin vendim për ty, kuptan? Do më thonë nuk ka nëjë afate. No, no, no. Afate janë, po shumë rralë shë raste ku respektojnë në më fisi afatin, si dhe mos përsaj për këtë kërkesave për azil. Okej. Falim dhe dhe respekte, pra, gjithë mirat. Gjithashtu. Shumë falim dhe. Alo, mi mrama për shëndetje, alo? Alo për shëndetje? Mirama, që vështë? Mirë mrama, ju lutën pythjet sa ma konqizë dhe cakta se po marrin shumë njës telefonët, dëshira i në është të përgjën t'gjithve. Po urdhërni. Falem dhe. Pa tjetër, me knajsi. Po urdhërni, me knajsi. Arro, falem dhe. Pa tjetër. Urdhëra, po. Po, të që unë jam me pasaport italian, kam e 7 vjetu, kam edhe identitet kartë. Po. Edhe kam marrë mamën me... Ka ardhë mama me ditë shumë turistike, 6.000 oshë. Okej. E s'ka dojnë ma thimë ujë. Ka më fit për shumë një shtyri, një gjatë... Ka me vizë turistike? Pa. Edhe këtu vazhdo? 6.000 oshë dhe s'ka dojnë ma thimë ujë, po. Okej. Ajo është vetëm Shqipëri, kjo është probleme dhe... Ka më fitë të matë në ti... Qa batë në Shqipëri? Eshtë vetëm, nuk ka një i tjetë dhe më thëmë. Kam një vla e kam këtu dhe motrën e kam në Amerikë, nuk ka asë njëri me dofën e këtëri. Të kuptaj ka ardhë, nana jote është me vizë vizitorit tu, është e qartë këte pëthu ti? Gjash më joshe, po, turistike. Po, po, okej, edhe nuk donë mu, a nuk donë mu këthyje, apo së mundet mu këthyje? Po jo, du në këthyje, po ka mu si me bëni letë me majtu, se du të majtë, në që fëse ka një opcion në një gjana. Kur nuk mundet mu këthyje për arsyt situatës që është sot është tjetër gja, në që fëse nuk donë mu këthyje se ka djallin këtu e s'ka njeri në Shqipëri, është komplet situatë tjetër. Po, dhe këtë dytën të shi. Oke, atër e dyta, është e fështi, sa vje që është nana jote? Nana është 77. Duhet tjetë që kushtet e emigracionit për dependent relative, për ta formit, për bashkim familjar në Angli nuk ka, zyrtarisht. Oke. Drejt, vetëm drast drejtave të njerëzit, jetës private dhe familjare, varësisë që mund të ketë me juve, nëse është shumë e smur nana, në raste të jo jashtëzakonshme, më mirë me thanë,
Munet ndoshta me qëndru këtu, po pa bë një luftë madhe me home office, nëpërmjet gjykatave njëra tjetra, nana jote s'merr vistë tu. Në qoftë se ja refuzojnë gjitha nënës tane dhe duhet më shku në Shqipëri, është e vështirë me marr prap vizë me ardhmë në Angli nana jote. Prandaj duhet mendoni shumë mirë. Ja. Duhet mendoni shumë mirë kur vendosni për me fillu procesin në Angli. Nuk është i pamujtën, por është i vështirë. Është shumë e vështirë, ëh? Sa duhet kohë? Jo, nuk është mund zgjati një 6 muaj, mund zgjati një vit, ndoshta edhe vit e gjys. Kupton? Po, po. Po, po, është procesi okay. Vështirë, nuk është i pamujtën, mos më keq kupton. Nuk është pamërsisht dëshirës tame, se nuk është disa nuk i pëlqen. Po pamërsisht dëshirës tame, jam i detyruar me ju treguar çfarë është ligji dhe vetëm ligji. A kupton? Po, po, po. Je shumë i nderuar. Faleminderit shumë. Shumë respekt. Faleminderit, gjithmirë. Faleminderit. Alo, Mirmbrama? Alo, Mirmbrama? Mirmbrama, përshëndetje. Alo? Mirmbrama, përshëndetje. Mirë se vini në Albi KTV. Faleminderit. A mund të flas me zotin Naim, lutem? Patjetër, zoti Naim, drejt për drejt po ju flet. Po. Për zotin Naim, kam një pyetje. Mamaja ime ka fituar para 5-6 vjetësh letërimin në Angli, indefinitely leave to remain. Po. Nga zyra juaj avokatis, nuk e di e mani mend si rast. Nëse po, mos i thuj me emra se po ka mundësi që e mani ndoshta, kupton. Po, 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 për atë punë. A është privatësia jote? Patjetër. Shumë faleminderit. Po. Okej. Okay. Tani mami ka marrë biometric residence card, domethënë me leqëndrimit përhershme. Patjetër, patjetër. Edhe kisha dëshirë faktikisht të aplikojmë për European Settlement Scheme, vetëm për faktin që mund të qëndrojnë në Shqipëri pak më gjatë se 2 vjet që e lejon indefinite leave to remain. Po pyetja që kisha edhe konfuzit, domethënë fati që jam pak konfuz është, ai duhet mami ta domethënë ta surrender biometric residence card, dhe duhet ta dorëzoja apo gjithçka mund bëhet online? Ku jeton nëna jote? Pa pasur mundësinë të. Ku jeton mami jote? Ja, për shkort. Ku jeton mamaja jote? Jeton në Angli apo në Shqipëri? Po po, jetojmë bashkë, jetojmë bashkë. Në Angli. Po po po, po në këtë moment, po. Për çfarë duhet ta dorëzoj indefinite leave to remain? Jo, jo më dorëzoj indefinite leave. Apo residence permit, i s'ka don tani apo si? Jo, nuk i s'ka don. Vetëm një arsye që dëshëm ta aplikojmë për European Settlement Scheme, sepse i lejon që tjetë të rrije në Shqipëri pak më gjatë se sa 2 vjetë. Më falë, po, që nana jote ka indefinite leave to remain, apo jo? Po, po. Ja, në që se ka indefinite leave to remain, nuk ka nevoj me apliku për EU Settlement Scheme. Nuk ashtë të nevojshme. Ajo, nana jote, në që se ka ba 10 vjetë në Angli, ose ma mirë 5 vjetë në Angli, po nësha 10 vjetë të ligjme, se nësha ka kënë zezë, fjedhim nuk e maj menë, a 7 vjetë është, po. Po, atëherë duhet që ose, a karë me vistu, nuk ka qenë zezë në herë nana jote, apo jo? Jo, jo, aplikimin e kemi bërë nga zyra jote, dhe me thamë për bashkëpunim familjarë, dhe kemi bërë një duhet të gjatë pave. Atëherë atëher, e që është rëndësishme, që ose ajo ka 1.5 vjetë në Angli, edhe ka indefinite leave to remain, edhe është 1.65 vjeqe, nuk ka nevoj për testet gjusë angleze dhe ajo aplikon për British. Pse nuk aplikon për British nana jote? Vetëm kam shqipë për faktin se i duhet testi anglishtet. Jo, nëse është mi, nëse që se është 1.65 vjeqe, nuk ka nevoj. Farë, absolutisht jo. Absolutisht, okej. Okej, rrë, shumë për njerë. Shumë mirë, u zhjil puna jote, bravo. Jo, vetëm se ishte problemi sepse kjo ju i settlement scheme. Pes kene vëj për ju settlement, që se personi ka indefinite, që se personi ka indefinite to remain in the UK, EU settlement scheme nuk është për te. Okej? Okay, se shikova të website-in. No, that, don't worry, but e pas qarruja pak me herët sot. Okay. Okay. Falim derit. Shumë falim derit, gjithë mija të avokat. Respekt të gjithë mija të dhe ti, shumë falim derit. Gjithë mija, mirë pash. Falim derit. Alo, Mirmbrama, për shnetje, Mirmbrama? Mirmbrama? Alo, Mirmbrama? Në gjoni? Mora dhe pak më parë, po unë dërpre linja. Po, falim derit. Unë ju kam prëntu edhe shumë njerësve në përmjet Facebookut që do të mundohem të ju jap edhe përgjigje, të jap edhe përgjigje në përmjet mesajëve në WhatsApp, po mesa, ose kështu në Facebook, po ashte pa mujtën nga numri telefonatëve, më vjen shumë kesh, ashte pa mujtën që t'ju këtej përgjigje njerësve në WhatsApp edhe në Facebook. Po të gjej mundësin që t'ju këtej përgjigje një rast tjetër. Po, përshëndetje vazhdo, po urdhroni. Përshëndetje, po thoja që kam fëmin me British. Po? Edhe... A, të ndërprej telefonata ma herët, po, falem derit. Po, po.
Edhe kam gati një muaj që i kam dërgu letrat me email, sepse ashtu mi kërkun. Dhe kisha lënë takim më përpara, po për shkak të situatës, u anullu takimi dhe mi kërkun që ti të dërgoja me email. Okej, po shumë mirë. Edhe po gëbëj gati një muaj dhe s'ka marr as përgjigje, as gjë, ndërkohë që shenjat e gishtave nuk i kam dhënë akoma. Na, ndoshta do shkojnë edhe një muaj tjetër, do shkojnë edhe 2 edhe 3, për arsye se situata është që po shpjegoj gjithë ditën sonte, gjithë natën sonte, gjatë emisionit që ka shumë kohë kjo punë, merr shumë kohë për më bën kjo punë, për arsye sepse home office është gati i mbyllur, është kapaciteti shumë i kufizuar. Kupton? Okej. Okay. Prandaj. All right. Po, pastaj masi të hapen këto, do më këthejmë përgjigje. Ate dhe të këthejmë përgjigje të kontaktojnë vetë, mos ke frikë, dhe të kontaktojnë vetë home office-i. Edhe okay. Pastaj dhe japsheja dhe gishtave. Pa tjetër, pa tjetër. Oke, okay, shumë falimderit. Falimderit, respekt, nuk të harrojnë, mos ke frikë. Falimderit, jo, jo. Faleminderit. Ata janë duke bënë gjithë njëjtën gjë me shumë aplikusa, por çdo person nuk duhet kur e ka rastin me aplikuar, kur ti marroj para se të marrë vizat, duhet patjetër të aplikojmë, pavarësisht ka takime as ka takime. Okej. Okay. Sa mund zgjas kjo apo s'di? A nuk e di. Ua, atë pak më shumë është në dorë Zotit. Okej. Okay. Faleminderit. Faleminderit. Mirupafshi. Alo, mirëmbrëma, përshëndetje. Alo, përshëndetje avokatësia. Mirëmbrëma, faleminderit. Po urdhroni. Mirë, shumë shpoqë. Te kujtoj në Albiketin. Shumë shkurt që mos ju marr kohën. Kam rezidencë 5 vjeçare. A më duhet që të aplikoj për EU settlement apo s'ka nevojë? Patjetër, nëse ke residence permit 5 vjeçare, e thash edhe herët në fillim të misionit, çdo person që është qytetar i Bashkimit Evropian, dhe familjar të qytetarit Bashkimit Evropian, duhet patjetër të aplikojnë për EU settlement scheme. Okej, okay. A është akoma në kohë që të aplikoj apo jo? Jo, absolutisht, se ke deri me datën 30 qershor të vitit 2021. Okej, okay, shumë faleminderit, natën e mirë. Shumë respekte, natën e mirë. Faleminderit. Edhe ju. Natën e mirë. Alo, mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit, po. Po, pyetja ime është, kam 3 vite që jam regjistruar këtu si azilante. Po. Dhe nuk kam marr asnjë përgjigje në home office. 3 vite. Po. Okej. Para 5 muaj kam lindur 2 fëmijë, binjë. Mashallah, bash me ju. Dhe kam marrë në shtetësi britanike nga na babai. Okej. Tani çfarë duhet të veproj unë që të fitoj të hidhem për të fituar nga fëmia? A jeton me fëmijë, me babain e fëmijëve? Po. Shumë mirë. Well, you can dy mënyra. Mund të aplikosh sa më parë për leje qëndrimi si partneri i qytetar i partneri një shtetësi britanik dhe fëmijëve me shtetësi britanike, dhe prini i fëmijëve me shtetësi britanike, mund ta bësh aplikimin në çdo moment dhe të njëjtën kohë mund të tërheqësh të kërkesën e azilit. Po. Edhe pastaj Home Office do të konsideroj kërkesën dhe mundësia është shumë e madhe që të marrësh leta për 2 vjet e gjysmë ose mund të presësh deshën tot kërkesa jote për azilit. Për azil, dhe pjesa e sa gjosa refuzojnë, për njësi home office du të me danë të leta 2 vjetë të gjysë. Cila bat ma shpejt e ma par, është ajo që të aplikosh jashtë azilit, por si partnere një qytetare britanik dhe nën e fëmijëve britanik. Po, kështu nuk kam shanse t'i fitoj nga vetëm na 2 fëmijë që mos të bëj bashkim familjar me partnerin tim? Po, ti the që jeton me partnerin, është partneri për tesh. Po kështu nuk kam shanse që ti fitoj kështu. Po nëse jeni jetoni bashkë, në çfarë mënyrë do t'i thuash home office që un jam me fëmijët, jam nëna e fëmijëve, po partneri jeton me mua. Nuk ka kuptim. Mhm. Kupton? Shumë faleminderit. E kuptoj pse në çfarë prizmi po e thua ti, por nuk ka asha që lejt. Okej. Okay. Po, shumë faleminderit. Ju uroj gjithë mirat. Respekt e gjithë mirat. Faleminderit. Alo, përshëndetje, Mirëmbrëma? Alo, Mirëmbrëma? Atëherë të nderuar të rishikues, ju vazhdoni të merrni në numrin e telefonit që është i afishuar përballë mejet. Unë do mendojmë të përgjigjem të gjithë telefonatave tuaja dhe po ashtu është edhe do doja që të përgjigjesha një numër telefonat, një mesazhe që janë në Facebook edhe në WhatsApp, por ju kërkoj shumë dijes. Numri telefonata dhe bërë të ka mujtur një gjatë tjilë. Mirëmbrëma, përshëndetje, drejt për drejt në UK TV me mua avokatë në majnë. Alo, përshëndetje. Mirëmbrëma, falim dhejt. Po, falim dhejt, Mirëmbrëma. Po, Mirëmbrëma, vetëm desha që kam aplikun në bazë një dhe për me marë statusin të tunë dhe ka u bon
që nuk më kanë këtë përgjigje. Ok, fëmijët i ke British? Në British, ka, ka një vit që i kanë fitu letrat, dhe unë jam... Dhe më kanë po... A janë fëmijë British, a qëfar kanë? A kanë letra 5 vjeqare, a kanë qëfar kanë? 5 vjeqare. Pe të kuptoj shumë qartë, ti e baba i fëmijëve, dhe me qëndru me, fmi, me pas kontakt me fëmijët e tu, po? Po. Atëherë, 3 muaj, ne kemi hynë në lockdown, në karantinë, më mirë me thanë, nga fundi i marsit, prill, maj, të ashtë i pëdarim qeshor, kështu që home office është duke funksionuar ndoshta në nivelin 10%, dhe pse janë bërë 3 muaj, nuk është absolutisht asë një gjë për të shqetsuar, mund ndoshta vendonin edhe shumë kohë për arsye, sepse janë me mira aplikime, home office edhe si gjithë neve përpunojmë kapacitetet tepër të limituara, dhe të presisht do ko, asë një gjë nuk është e keqe për ty. Ok? Po, faleminderit. Po, sa janë, apo janë shonte, sa janë shonte për me mod, me vizë, apo ndoshta në ndirën e problem? Tash me thanë kështu, qose nusja jote ka kërku azil, ku e ke një, ku edhe ka kërku azil, edhe i ka thënë home office që jeni njohët bashkë me ju, me njëri tjetër, ku ko këri qëndru në Angli, apo jo? Ha? Çështja është pasi kompetencë me fondet drejta, por edhe ekipa që kuaj të kundëzojë dhe nuk mund të vetë në tekstin e njëjtë shkollë. Ja, të kuptoj shumë qartë. Me jeta shanset, unë është shumë vështirë të kuptoj shanse unë kur nuk e, po në parim unë e kuptoj çështjen tënde dhe kam përshtypjen që do të përfundosh me letra, por për shanse unë jam rrokat të këtij ligji, ja që janë shanse, ta kupton përgjithësi. Po ka mundësi, që të marrësh letrat, okay? Faleminderit, respekt. Alo, mirë mbrëmje, faleminderit. Të lutem ulazanin televizorit, të lutem, faleminderit. Alo? Atëherë, një telefon tjetër, mirë mbrëmje, alo? Alo, përshëndetje, ju lutem ulazanin televizorit, jeni drejt për drejt në Albuquerque TV. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit, po, mirë mbrëmje. Avokat. Po, faleminderit, po, urdhroni. Unë jam i djalë 23 vjetë, shkam një 3 vjetë unë Anglija në Tres. Bravo. Edhe deshta me ditë, a ka nëjë shansë për shemë për me shku me kërku azil, pa a ka shansë me majtë ato mrena aty? Për zotën pytje që bëhet për ditë, nëse ka shansë, nëse s'ka shansë, atë nuk mund të themë. Të tregoju në arsye pse, sepse ti e djalë i ri, një 23 vjetë që të vetë, ke kërkuar, mund do të shkosh kërkosh azil. Shqipëria është në listën e vendeve të bardha që do të thotë që nuk në përgjithësi nuk kanë arsye për të kërkuar azil. Okay? Edhe kjo do të thotë që je kandidat i mirë për me të mbajtur aty dhe me shqyrtu kërkesën tënde të azilit nga detention center. Por për momentin situata është e tillë që ata që kanë qenë detention center ose në kampe, siç e thonë, a shumica që kanë qenë për jashtë, ajo çojnë tjerë. Për arsye mos mu infektu nga koronavirus. Tashi, nëse është ajo plus për ty, atë nuk e di, por në përgjithësi, po tjetë kushte normale, mundësia është me male me të majtë, se sa me të lëqu. Ok, shumë faleminderit. Desha me të pyetë edhe diçka tjetër. Nëse mundesh, ok, shkurt. Kam i kushërinin tim, ai ka një 20 vjetë tu. Po. E kanë këthy 3 herë, ka arë për herë të 4. Mhm. Qa mundësi e ka për me apliku? Në qo se kanë këthyje, sa herë që e kanë këthyje, ka përfunduar për jula e sa e ti, e qëndrimit në Angli ka përfunduar. Një... Të lutëm u lazan i televizorin, qo se mundës që se do me më një gjë mua. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, më mbrëma. Një mbrëma, faleminderit, po urdhoni. Doja t'ju bëja një pyetje në fakt, edhe që shkrikoja. Që shpërgoj dhe pak situatën time. Kam 6 vjetë që jam në Angli. Kam bërë aplikim për azil. Po. Edhe të gjitha procedurat i kam bërë. Sa vjetë në Angli? Po? 6 vjetë. Kam 6 vjetë. Po, të kuptoj, po. Kuptoj qartë. Edhe kam lindur edhe një fëmijë këtu. Djalin e kam 5 vjetë. Kërkesa ime për azil... I kam bërë të gjitha procedurat, domethënë deri tek gjykata e lartë dhe të gjitha janë mbaruar të gjitha. Janë po, janë kthyer negative. Po, kanë mbaruar të drejtat e apelimit, po. Po. Edhe ka një vit e gjys tani që më kanë nxjerr në bail. Okej. Bail. Po.
edhe nuk kam bërë asnjë lloj aplikimi. Doja t'ju pyesja se çfarë aplikimi mund të bëj në lidhje me djalin që ka 5 vjeç? A ekziston një ligj që patjetër kur bëhet djali 7 vjeç, atëherë mund të aplikosh ti bashkë me djalin tan. Po ndërkohë që jam në këtë situatë kam frikë që mund të marrin vendime se nëse mund të bësh një aplikim fresh, nëse mund të bësh fresh claim, aplikim 3 për azil. A gjatë saj kohë në periudhë deri të bën 7 vjeç, që se ke arsye, deri të bën 7 vjeç mia, do të jetë mirë për ty, nëse bën një gjatë tillë. Okej. Okay. Kuptoj. Kuptoj se çdo 6 muaj ata më kërkojnë mua updating të dhënave. Edhe prandaj kam frikë se çdo 6 muaj mund të bëjnë ndonjë vendim ata. Por çose situata e fëmisë sa më gjatë që është mia këtu, është në shkollë, është ambientohet këtu, ndoshta ke ti raporte mjekësore, gjëra mund të kenë ndryshuar, mund të bësh aplikim 3 dhe pastaj merr kohë deri të zgjidhet çështja e aplikimit të ri për azil dhe kur të bëjnë fëmia 7 vjeç, atëherë aplikon për leje qëndrimit në Angli bashkë me fëmin tan. Kuptoj. Kuptoj. Po, kuptoj. Domethënë ligj për 5 vjet që është mia nuk ka. Nuk ka ligj për 5 vjet, jo. I'm sorry. Në shumë kështu. Okej. Faleminderit, shumë faleminderit. Gjithmirë. Faleminderit. Të nderuar televizionist, mundoni që të merrni disa herë në telefon, në që të përgjigjim telefonatave, sepse jam telefon kur merrni ju, mund të përgjigjim çdo telefonat çdo sekondë. Alo, përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, si e kaloni mirë? Faleminderit, mirëmbrëma, si jeni? Mirë, do të bëj një pyetje. Babi im ka marr vizën. Patjetër. Rusët nuk ka ura koma, dini gjë kanë marrë gjë shtyrje vizat që s'ka dojnë në gusht? Urdhëro? Ka dalë në një shtyrje vizash për vizat që s'ka dojnë... Qfar vizet ka babaj jot? Më falni? A po thu për babajnë tënd? Po, po. A është në Angli? Jo, është në Greqi për momentin. Në Greqi, qfar vizet ka marrë? The European Family Member. Okej, okay, edhe nuk mundet të vijë dot për arsye situatës, apo si? Po, për arsye situatës rruga është mbyllur dhe nuk mund të vijë nga Greqia. Po, rruga hapet deri në gusht. Do hapet deri në gusht. Kam përshtypjen se po. Okej. Po, shumë faleminderit. Faleminderit gjithmia, pra faleminderit, faleminderit. Alo, përshëndetje. Alo. Faleminderit më në fund, ke marrë disa herë në telefon. Faleminderit, përshëndetje. Përshëndetje nejmë. Faleminderit shumë, të lutem, e ke marrë disa herë në telefon të kërkojnë gjithë, po... Të lutem u jazanin që se mundesh, televizor. Oke, oke, s'ka problem, falë fund, po desha vetëm e këpyrë. Falë, falë, pa problem, ta shi po. One kam qenë, kam marrë me vizë. Po. Edhe, e kam ty vizën. Okej. Edhe, mas e kam ty vizën, dhe one më kanë kafë home office, dhe one kjo shpia. Ja. Edhe... Më kanë thonë që nëse, më kanë majhë 10 ditë brenda, më kanë tjerë jashtë. Ka kohë këtë punë? E? Ka kohë? Në 9 orë më kanë kapë. A, okej, në 9 orë, po, të kuptaj. Po, në 9 orë, punë 10 ditë shkëm dhejtë brenda dhe kanë dojë. Të kuptaj. E tani, për momentin, po presë përgjigje, më kanë sjerë një kartë që nëse IT kartë, që është aja vetë sa përë. Ja, ja, të kuptaj shumë qartë, po. Ke kërku azil, besaj, apo jo? Ke kërku azil? Po, po, azil kam kërku dhe më kanë sjell një, më thanë, që nuk e këthi, pëse s'na ki kërku gjaja me qenë si karë me vizë dhe kërë në shqytë. E bëse e ki avokatin, apo jo? Pa, ka mo një avokatun, po, hajtë mo. Oke, alright, po. He, dhe. Qfarë arsyet keme qëndru në Angli? Po, më kanë dhe një ID kartë për dhe në 2010. Qfarë arsyet keme qëndru në Angli, te, sot? Arsyet janë që nuk kam mundësi më shkuar mene, problemet kuptohet, problemet familjare, bla bla, gjana tjera. Alright, okej, okay. Për gjithësi ke bërë kërkesë zyrtare për azil, apo jo? Po, po. Ja, cina është pytja jote? A kina ne i shpresë ne për që ta, apo s'kina ne i shpresë? Unë do të lutëm bashkë me ty? Më kanë qëllit e parë një 3 ditë që më kanë thonë që ne në qeshtin tonë e jina tu morë me këta, okay. Për arsyet koronavirusit nuk kina mund me të këty përgjire. Kuptaj, unë do lutëm bashkë me ty që të rritën sa më shumë shpresat, por aty du të diskutosh me avokatin tanë që ke, nda parë, se unë nuk e di situatën tanë e të brendshme me di qëfar shpresash janë, kuptan, du të kuptosh, du të kuptosh, po unë për flasht nga anë anë temat përgjithshme, por do zoti që diçka të bëhet me ty, por kur ke qëndrua, ke thy vizën, ke qëndrua në zezë, gjithë të kohë, ata të kanë kapë, nuk janë për misa shumë të mira, por
Përshëndetje, unë kisha një pytje se po të ndjek emisionin. Pa, falenderoj shumë, me kënaqësi. Jam një emigrant shqiptar dhe kam 20 e kusur vite në Angli. Po. Kam qenë regjistruar me identitet të njëjtë, po me nënshtetësi jugoslave. Kuptoj. Sepse unë dyshoj që kam pas përplasje biznes me njerëz edhe kisha këshillën tuaj ligjore. Kam jam këshillu e kam marrë një... Kam marrë këshillim me avokat të rangut lartë që quen barristera se shumë lartë, po. Dhe përgjigja më është dhanë që të kërkoj pak pritje kohë. Prezantimi ligjor ka qenë shumë i sakë nga në personit fjallë. Një personit kjo avokat ose QC, ose Queen Chancellor si quet, ka qenë një njërë në rrethet ligjore. Zëtë një qëfar pytit kishe? Nuk mund të bëjë publike. Ta shti, nga emigracioni, ka rritë puna dhe kanë kërku dosje kriminale, pa asas një loj evidencët, të resi për kats që unë jam lindër dhe kam banu një pjesë tjetës time. Nuk kanë as një loj bazë ligjore në pikëfarmen time. Qëfar shtetësi e ke, zëtëri? Kurda? Qëfar shtetësi e ke? Unë kam në shtetësi... Jam i pa në shtetës tani, si që ti një regullin e pa në shtetës. Nuk kam asë në shtetës i shqiptarë, asë britanike. I e stateless? Po, stateless. A ke pas na e pasaport shqiptare? Po, është diska e tjilë. A ke pas na e pasaport shqiptare, apo jo? Kam pas para 25 vitesh. E tashi, si ke hum shtetësin shqiptare? Po, nuk e kam hum, besoj që nuk kam hum, po nuk kam bop më kërkesu pasaport që para 25 vitesh. Kuptoj, zotri, po pa me gjithë respektin për QC, e super QC, e shumë të njoftur, onat e historinë e qështje situatës shqiptare e njoftë shumë mirë, pe 13 vitesh, për ditë, njërë përdiqme, dhe ajo stateless për shqiptarët nuk funksionon, për gjësi. Kupton? Nuk ka qytetarë Republikës Shqipërisë që mund me kanë stateless, pa shtetë. Që ose ke pasaportën, ose ke shtetësin, ke certifikatën lindjes, edhe shteti jot ku ke lind, të merë për siper, je që të darë të i venit, nuk je stateless i pa shtetë. Okej? Po, mirë, si më të shpikoni që këto njerës kam pas dyshime, u kam bo një intervistë, kam bo një intervistë para përfaqësuesve ligjorë të ministrisë, një nga dekë për kase, diku në verit anglisë, nuk më të japë të rejto atë rejtë. Nuk bu detaje, s'ka problem. Dhe ato nuk kam pas asë një bazë ligjore, dhe më kam thonë që ti e lirë, ti mund punësh, ti mund bashdesh jetën. Unë konkretisht jam punën në fushën e ndërtimi dhe jam i vetë punësum. Unë e të pysë tash disa herë, a ke apo s'ke shtetësi britanike tani? Nuk kam në shtetësi britanike. S'ke pas në herë? Po, kam pas në shtetësi britanike që nga viti 2005. Deri kur e ke pas? Deri në vitin 2018. Kur ta kanë ndjek? 2018 ty ta kanë ndjek? Po, më shumë bloku pasaporta. Po, pse ta është, zotri, pse ta është bashku, pse ta bloku ty pasaporta, nuk do të thotë që ti nuk ke shtetësi britanike, kupton? Ja, ti je shtetas britanik tan ditën. Edhe mos u nis nga ajo që ti je i pa shtetësi. Okej? Sepse me vendimin e gjykatës supreme 31 dhjetorit 2017, çdo person që ja kanë heqë shtetësinë, i është kthyer shtetësia britanike, okay? Edhe janë për moment derisa të vendosin gjykatat britanike në deprivation në mënyrë tjetër, janë gjithë shtetas britanik. Përfshi edhe ty, që nuk mundesh me thënë që ti nuk je british. Ke drejt të jetosh, punosh e gjithçka këtu për momentin. Okay. Unë kuptoj këshillën tuaj, vetëm më shqetëson fakti sepse kanë kërkuar nga seksioni policisë kriminale tek rreti për kapës në Shqipëri, kanë kërkuar një dosje kriminale pa pas asnjë lloj
fakti i dorë. Në qoftë se ti nuk ke bën asnjë vepër kriminale, le të kërkojnë gjithë botën, le të kërkojnë kudo, nuk mundën me të bëti me krime pa pas krime. Një e dyta, në qoftë se ata po kërkojnë në Shqipëri, kërkojnë se do në vërtetë që ti je nga Shqipëria, sepse ke qenë shtetas si Shqipërisë, prandaj ata kanë kërkuar ta hiqësh shtetësinë britanike. Po kur ata nuk mundën ti me të bën kriminal kur s'ke qenë kriminal ndonjëherë. Pamërsisht respektin që kanë për QC e njëra tjetra, kja është diçka që une e kam ekspertizën time. Besoj të përgjigja, mjaftë se njerëzit janë duke marrë telefon në dunë dhe ata të përgjigjen. Jo, çfarë më shqetëson faktin që se mund të ndaj me ju nga ana profesionale, unë jam nuk jam ndërtu si tjeshtë. Nga ana profesionale, këtë temune, nuk zgjidhet çështja jote me telefonat në televizor, në radhë parë, në radhë dytë, është e komplikuar shumë çështja jote, në radhë tretë, të siguroj që shteti britanik nuk mund bëjë ty me krim nëse ti nuk je ke bën asnjë lloj krimi. Drejtësia është drejtësi në Angli, nuk është drejtësia as e Home Office-it, as e jotja, as e imja. Drejtësia është gjithve. Të kuptoj përgjigjen vetëm thjesht. Me që më dha rastin me folë. Pa tjetër, pa tjetër, por kanë përshtypjen se e ke komplikua jetën dhe situatën ta në njërët panevojshme. Nuk është ashtu, është pak më thjesht se që mendoni. Mirë, une nështë a mendoj shumë më thjesht se sa që mendoni ti, që me thanu në ty të shi? Jo, më vjen keq, vetëm thjesht ju përgëzoj për nismën që bani dhe për ndimën. Faleminderit shumë, shumë. Jam i kënaqur. Komitet shqiptar, ju jeni person ligjor dhe me një figurë shumë faleminderit. Pak më shumë, pak më ndryshe, shumë më ndryshe se këta biznesmen të rëndom që i vardisen atyre përfaqësuesve ligjor, diplomatik. Kuptoj shumë qartë. Nuk mund të hyjnë në kështu. Shumë faleminderit. Personale, po vetëm si është të ngrejnë i zanin pak më shumë, ju lutëm. Shumë e vërtet, edhe unë jam i knaqën të ngrejnë i zanin për ty dhe në fund. Si stuat në anglisht, let's break the door lawfully. Ja, ja, absoluti, no, that's absoluti true, that. Zdo gjanë ashtë në përmjet ligjit, por ka përshtypjen se ata që të kanë këshilu të ty dhe tani e kanë kompliku jetën tane ma shumë se sa që duhet. Ka që dy me të thanë? Më vjen keq, unë kam qenë të këzira ju e dhe kam gju me vëmende dhe jam këshilu edhe me ju, po unë kam marrë drejtim tjetër dhe jam këshilu me dikët tjetër ligjeshtë. Kuptoj shumë qartë, por këshilla jeme me shumë kjusi me gjitha këshilla jeme metet e njajtë. Jo, ju keni vendin tuaj në atë këshillimin tim dhe ju falenderoj gjithsesi. Shumë respekte. Kërkoj nga përfaqësues si puna jote, si qeni ju në rolin tuaj. Absolutisht. Të ngrejnë i zanin pak më shumë. Shumë e vërtet. Well, në çdo gjykatë, ku të ketë betejë ligjore, unë jam i gatshëm dhe do shkoj deri në fund me profesionin tënd. Zoti i ruajt me plot kuptimin e fjalës. Shumë faleminderit edhe ti, inshallah zgjidhet sa më parë puna jote. Natën e mirë dhe gjithë mirat. Natën e mirë, gjithë mirat. Faleminderit, natën e mirë, natën e mirë. Alo, Mirrama. Alo. Mirrama, përshëndetje. Drejt për drejt në Albi UK TV, vazhdo në emisionin telefonatet së përshojnë asë një sekundë. Alo, po, urdo, zëtëni. Alo, përshneti, zëtëni, ju lutem, jeni drejt për drejt në televizor. Alo? Atër, zëtënia, nështë a ju ndërprej telefoni, po, përshnetja, Mirrama? Alo, Mirrama? Kam përshtypjen se po ndërpritën edhe telefonatet gjatë nga që janë shumë njëra pas tjetërës, dhe nuk po mund në mas t'ju përgjigjem. Alo, Mirrama, alo? Alo? Alo, përshëndetje? Alo, përshëndetje. Oh, përshëndetje, faleminderit. Mirrama? Mirrama, jam një zonjë, jetoj këtu në Angli prej 2 vitesh. Po? Edhe jam regjistru në azil. Po, tani kam gjenë qunin këtu edhe kam me britiv qunin. Për 10 muajsh nuk kam asnjë përgjigje për vizë, për vetë dhe për goca. Sa kohë ke që i kërku azil? Një vit. Një vit, okej, edhe i shqetësu se s'ke marrë përgjigje? Jo, s'ka marrë asnjë intervjist, nuk kam dhe anë asnjë gjëmë dhe qunin e kam british. Jam i si, okej, në qovë se qunin e ke british, edhe fëmija, edhe baba i fëmijis, është baba biologik i fëmijis, a kuptonë? Se ka dhe shumë nga ta që bëjnë njërët ndryshme, por në qovë se gjenet një farë mjërët që, s'po thamë për ty, a këtën për përgjësi,
Delçi baba i fëmis nuk është vërtet. Ai që ka aplikuar për pasaport, pasojat mund ken shumë trana për fëmin, për atë që ka pretenduar që është baba i fëmis, edhe për fëmin më vonë, se mund t'ia heqin shtetësinë. Por për sa i përket ajo nuk është për mua për ta hetuar, as ka lidhje fare me mua, por nëse ti e ke fëmin british, edhe me vërtet baba biologjik i fëmis është british, atëherë çfarë pret ti me azilin? Pse nuk aplikon për me ndajtu me babën e fëmis, nëse si e me babën e fëmis, më tjetë me trish me fëmin tanë që është british? Po, unë e kam të bërë aplikimin, po asë një loj përgjigje nuk kam nga ka 10 muaj që pret. Nëse ke bërë aplikimin për me qëndru këtu me fëmin tanë british edhe ke 10 muaj që pret, ka disa aplikime që po presin me muaj, ka disa aplikime që i kanë marrë vendim, por unë dhe thosha që duhet të ndjekish me avokatin tanë. Por, pse vëndu 10 muaj nuk ashtë e jashtë zakonës? Ka njështë që janë duke pritë edhe 2 vjetë. Aha. Okej. Mund të zgjasin edhe shumë kjo procedurë? Mundet me zgjatë, atë nuk e di për zotën, mundet me zgjatë edhe doko, mundet me zgjatë edhe 2 muaj, 2 javë, 2 ditë, edhe 6 muaj, po kjo situata e koronavirusit e ka bën shumë më të vështirë situatën e aplikimeve. Okay. Tani pse nuk më thirrin për intervistë? Po nuk thrasin as për intervistë, ata janë gjithë mrena. Ku kanë më thirrë intervistë? Kurse distanca sociale nuk lejon kontakte drejt për drejta për momentin në zyrat e shtetit, e kupton? Kur të vendosi qeveria që duhet hapen gjitha qenat e aplikime, presoj gjatë qershorit, sepse një pjesë do të hapen nga data 1 qershor, një pjesë sa për eksperiment për të pasi shkon. Atëherë besoj që do të thrasin. Po ty do të thrasin vetëm me langishtat, nuk ka nevojë me ty për intervistë. Nëse ti ke bën aplikim me qendru këtu me djalin tan që është british, nuk ke intervistë. Ah. Okej? Okej. Përshëndes dhe faleminderit. Shpresoj se ju dhash përgjigje ty dhe shumë njerëzve të tjerë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Alo Mirrama, përshëndetje. Okej. Mirrama? Përshëndetje. Mirë mërëma dhe herë, zëtë avokat. Falem nërë, më duke të ndërprej linja, pranaj. Fola dhe pak më herë për të në ty, jam më gjallit që telefonusit të cili shpjegoj që kam plëcuat të format section që lejze. A, okej, të ti pa mërë dy herë, kje thyrë radhen. Më falë. Vazhdo, po. Ja se kam se shumë njështë për marrë në telefon, edhe s'kam lexu asë një mesaj në WhatsApp të me shumë mesaj që kanë dërgu njerëzit, më vjen shumë keqë me që jenë telefon, përfitoj nga rastit, ju kërkoj shumë falje, që por do mundohem një farë mënyrët të i lexoj mesajët, ju kthej përgjigje mas emisionit me shkrim. Falim derit. Po, urdhra. Po, falim derit. Ishe dhe i thonë, e kam plëcu këtë format për section 120. Ja, ja. Po, asje ishte që si vazhdojnë procedura ty në kohë, afati, limitit, statement of additional grounds. Përvecë që janë forma për drejtat e njëri, ose pëse dhe me qenu në Angli. Dhe njësë i tjetës, se pëte rrëmës shpete shpet, për gjithë një mas një lidhje me këte. A janë shanse që ato me mësirë me shku me raportu, nga që s'kam raportu asë i herë, se kam shumë vite këtu në Britanit pove. Pa tjetër, po për momentin jo, se është për momentin as kusht po firmos, se situata koronavirusit, po. Më kanë kërkuar disa herë tjera, në fakt me shku me raportu, po nuk kam shku me raportu atje. Edhe sa kohë kim kjo në qeshtjen të me. Janë, normalisht, në qëse nuk raporton, në homofisit të quen ty të zhdukur? Homofisit në punë ty, dhe me thonë ka case workers, më këthin në zyrat e ty në... Zotë, një sa vjetë kënë Angli, të lutëm, a ka mundësi, që në vend që të flasësht ti, a ka mundësi mi përgjitë disa pyetjeve që ta kanalizoj edhe atë kërkesën tane. Sa vjetë kënë Angli? 21 vite, gati. 21 vite. Si e këthy asë një herë në Shqipëni? Nuk e largu nga Anglija asë një herë? Jo, jam këthy herë. Kur? Sa vite ka? Ka ja 15 vite. 14 vite e sa. Okej. Edhe, dhe me thanë, ke 14 vite që jeton vazhdimisht tu? Po. Je vetëm, a ke familje këtu? Ke gru, fëmi? S'ke? E kam, po gruja dhe fëmija është regjistru veç. Të shëa 3 vite është regjistru gruja veç edhe... Në kena të që janë 6-7 muaj. Të kuptoj shumë mirë. Pse nuk bashkohet nusja me ty edhe me fëmin? Nusja dhe fëmin, pse nuk bashkohet me ty? Nga që si kam letrat e zvetë. Okej, well...
Kuptaj shumë qartë. Zotni, për Zotin, a shumë e vështirë për ty, edhe në qoftë se ti nuk ke asnjë arsye, vetëm se ke këtu 14 vjet në Angli, nëse ke asnjë arsye tjetër, nuk është shumë e lehtë, shumë e vështirë për home office me të kthyt në Shqipëri. Kur të vin koha, kupton? Po duhet të kesh shumë kujdes, sepse kungulli ecën në për ujë, po nuk ecën gjithë kohët. Edhe home office kur don me u marr me ty seriozisht, merren seriozisht. Besoj po më kupton çfarë po them tani. Okej. Okay. Gjithsesi, më duket se alo? Alo? Atëherë është mbyllur telefonata. Alo? Alo, përshëndetje. Alo? Më duket se prap telefonatat nuk po na funksionojnë në farë mënyrët. Alo? Janë një numër telefonatë bashkë në të njëjtën kohë me njëra tjetrën. Alo? Alo, përshëndetje. Regjia i kërkoj, ndoshta regjisë që të më... Alo? Alo, përshëndetje. Të ndruar të rëshikus i kërkoj në disë, sepse nga një numër i malë telefonatash, blokuojnë gjitha. O, mirë mbrama, falem derit, u shblokua. Falem derit. Falem derit, zoti regjizor. Desha të bë një pyke, lidhje me... Po. Kam 7 vite që kam ardhur në Angli. Po. Ka bo qëni 7 vjetë tani dhe kemi marrë letrat, onë dhe qëni, po, se 3-0. Po, po bashkëshorti, ku mundet me apliku, për mu bashku me neve? Nuk të mora vesh, lutem, a ke kërku azil? Alo? Alo? Përshëndetje. Alo? Mi gjon? Alo, mi gjon? Po, të dhe gjeshtë në mjerë. Alo? Oh, alo, mi gjon? Alo? Se janë shumë telefonata bashkë, nuk e di me cilin po flasë. Alo? Përshëndetje. Alo, mi brama. A, mi gjon? Ka fola me ty apo është telefonat e re? Jo, është telefonat e rej. Po, po, urnoni, se ja morë e telefonin diku tjetër. Okej, okay, po, urdhëro, falem derit. Po. Disa ta bëni pyetje në avokat. Të ndërruar të leshikusi, lutëm, vazhdoni telefononi vazhdimisht, dhe sa t'ju përgjigjen për arsye, sepse jam në biseda dhe pa, telefonusit duen të ta digjen dhe në fund përgjigjen e pyetjes tyre. Falem derit, po, urdhëro. Alo? Alo. Po, përshëndetje. Përshëndetje, po. Ju lutem pyetjen që ti kesh të japësh mundësi edhe njerëzve të tjerë që të marrin telefon, se po marrin gjithë ata njerëz që duan të përgjigjen. Po, desha të them se kam aplikuar, kam bërë gjyqin në po. 10 maj. Mhm. Edhe kam aplikuar, e kam bërë online, po kam bërë pa dhenin time, kam bërë me online, vetëm me letra. Ka mundësi të funksionojë diçka tjetër? Ajo ka qenë quhet case management review hearing. Ka qenë seancë përgatitore me pa çfarë do bëhet, si do bëhet. Me çështën tan, nuk ka qenë gjyqje përfundimtar për ty, s'ma vërmendja. Ah, okay, kam shpresë që do të bëhet ndaj gjë tjetër. Patjetër, sa ajo ka qenë seancë përgatitore, përgjithësi gjykatat po bëjnë nëpërmjet telefonit edhe videos vetëm me ato seancat përgatitore për momentin, por pastaj do vendosë si do operohet dhe ka mundësi nga që gjykatat janë mbyllur të operohet me video, zhvillohen gjyqjet ku ti je në shtëpi, paristeri, avokati është në shtëpi, edhe gjykatësi është në shtëpi dhe zhvillohet gjyqi, por dokumentat i keni të gjithë. Kështu do të jetë mundësia që do përrohet tani mapan. Po, edhe ti çka ti u them, a ka mundësi që të kthehet ndaj përgjigje me çetë procedurë që kam bën ajo? Jo, përgjigje, kjo është seancë, nuk është diskutuar substanca jote, është diskutuar si do të menaxhohet çështja jote dhe si do procedohet deri në fund me çështjen tënde. Nuk vjen përgjigje, po përgjigja që të vjen thotë filan datë do zhvillohet gjyqi në këtë mënyrë apo në atë mënyrë. Kaq. Okay, faleminderit. Faleminderit respekte, pra, faleminderit. Mirëmbrëma, përshëndetje, alo? Alo, mirëmbrëma? Alo, mirëmbrëma? Manë fërë në morë telefonin, faleminderit, po, mirëmbrëma? Përshëndetje. Kisha një pyetje? Pa tjetër, po, urdhërmi. Vaj jem jeton ka 6 vjeç që jeton në Angli. Po. E vesh to letra, kone i liqit, delta si që flitë që ditë do një liqë?
un lutem si çdo shqiptar. Është një familje. Nga ana personale lutem që të dalë amnesti sa më parë që të jetë mundur. Po përveç lutjeve un do të zbatoj edhe ligjin. Për momentin nuk ka ligj që vetëm se je në Angli nxehesh për me fitu letrat. Kupton? Do të ketë një mënyrë tjetër në çështje. Jo në azil, okay, jam të regjistruar në azil, azilanta. Qose janë të kërkuar të regjistrojmë. Qose janë të regjistruar azil, ko 6 vite që s'kan marrë home office vendim për ta? Po, nuk kanë marrë vendim janë alon për çfarë? 6 vjet. Fëmijët janë shkollë. 6 vjet, më fal, lutem. Ka djalin e mam 9 vjet, më fal se po të ndërpres. Ka 3 milionin e mall e ka 9 vjet. A kanë lind fëmijët tu? Edhe vajzën e ka 5. A kanë linë në një nga fëmijët tu apo jo? Jo, asnjani. Asnjani, për në qësë se ka 6 vjetë tu, edhe vajzën e ka 7 vjetë edhe tjetën 5 vjetë, well, atëherë ajo, nuk e di a kanë marrë vendim me qështën e tyre të azilit i në rralë parë. Kanë marrë apo jo? Jo, nuk kanë marrë asi, jo. Për 6 vjetë asi gja? Po, jo, asi gja, po presin për me bo gjyëgjën që jashtë gjyëgjë i malë që janë procedurat. Okej, në qëse... Nuk kanë mora si vendim. Atëra ta du të falimderit që më telefonon edhe që interesohesh për ta, po besoj që ta e kanë avokatin dhe në përmet avokatit do të paraqesin çështën e tyre në mënyrën më të mirë që ditë mundur për para gjykatës dhe do zoti kur tjetë vi koha të fitojnë gjyqin dhe ata të marrin nga që sidomos për fëmijëve balë parë. Të marrin, që se fitojnë azilin pak drejtat njerë ju. Që janë fëmijë në shkollë, a është vërtet ky ligj? Well, normalisht janë 7 vjet, 7 vjet, normalisht ligji janë për ata që kanë lind fëmijë këto 7 vjet. Në përgjithësi. Por gjykata ka në dorë pastaj nëse ose edhe home office kanë dorë, nëse është se armia fëmijëve ashtu edhe nuk është mirë për me i trazu, atëherë qëndrojnë këtu patjetër. Okej? Okay? Okej. Okay. Do nuk ka si ligji për herë që mund ta. No, për momentin, well, nuk e di ata prapë, nuk e di çështën e tyre dhe nuk mund të këshilloj unë ty. Se çfarë ligjit ka për ta kur nuk di as pak situatën e tyre s'kan ashtu, po s'kan pas një lloj dokumenti. A kupton? Si po, okay, po situata aty në që konor këtinan, si ton shqiptar tjetër, ka letra. Edhe do të kuptoj se, no, pse janë pa letra ti the kanë kërkuar azil, s'kan marr përgjigje latar 6 vjet, apo jo? Po, përgjigje nuk kanë marrë se ata janë procedurë. Nuk ka shumë që janë regjistruar se azilanta, se ti... A, bre, ta shi e the, pa, nuk ka shumë që janë, ta shi e the, nuk ka shumë që janë regjistruar për azil. Ta shi e du të presin shqyrtimin e kërkesës... Mos kipi vit, një vit që janë regjistruar. Duhet të presin shqyrtimin e kërkesës ty në për azilit, mund zgat 2 vjet, mund zgat 3 vjet, mund zgat edhe 4 vjet, mund zgat që nesër mund ta marrë në vendimin, nuk i dihet. Home office, okej? Okej, unë si, unë nuk mund me të minin mu diqka, të shamu mi marrë në brojtje, që kur unë e mundën për minin mu mi majtë në shpi. Qfa letra është këti? Mundën mi majtë për... Qfa letra është këti? Për na? Qfa letra të këti? Unë kam burë e ka pashaport italiane, unë kam letra për 5 vjetë. Okej. Në anglini, dhe? Okej. Okay. Aja është me familjet vjetë, me grua, me fëmijë, me gjitha, saj varur është taj për të jetë. Jo, veti pesti. Me vjen shumë keq, po me gjithë dëshirën e madhe që ke ti nuk mundesh me një mua. Okej? Okay? Nuk mundem me bëj asgjë. Absolutisht, se nuk janë varen prej teje, nuk janë familja jote ata. Vllai jam. Vllai jot tash, po vllai jot tash veti pesti, janë 5 vjet. Okej? Okay? Po veti pesti, po. Exactly. Ata kanë kërkesën e tyre për azil, janë një situatë komplet tjetër. Përveç mbështetjes emocionale, nuk më mërmëna se mund t'i japësh diçka tjetër. Okej? Okay? Okej, faleminderit. Faleminderit për këtë ditë. I kam hell mamit prim dhe i kam hell vizën. Po. Është e dyta herë që ja kanë refuzuar. Një herë ka hell mami vetëm, tash e kam hell të dy prindve. Po ja kanë refuzuar prap. Çfarë mund të bëj? Vazhdo me refuzuar prap deri që të plotësoj. Vazhdo. Jina me biznes tonin. Mundesh me aplikuar prap, për ndryshe mundesh me kërkuar me çu gjykat lart. Ambasadën pse nuk e kanë dhënë vizën, nëse ke arsye të forta se dëshon që e kanë bërë gabim. Okej. Okay. Unë nuk mundem për mi dal aty para se më kanë thënë që mundem mi dal në Francë aty para për me paraqit aty, unë thonë që është mami jeme, ose ja, vizë për nëse ti ke pasaport italian, nëse ti ke shtetësi italiane, ke pasaport italiane, as gjas ndalon në kufi në Francë, me shkuar me gjithë nanën e babën tan dorë për dorë, nëse janë të kënaqur zyrtarët e kufirit në Francë, në Calais, ata e lanë me hyj këtu. Nëse janë të kënaqur që janë zbatuar rregullat e emigracionit, nuk i lanë me hyj. Kupton? Po
po, dhe më thonë, në posën pashaport italiane. A ke pashaport italiane ti? Jo, burri ka, unë kam letra anglese për 5 vjetë. Ke residence permit, well, aty, ata, ti nuk je qytetarë bashkimit Europian, është burri jo, dhe nuk janë printe e tu, për printe burri, nuk janë printe burri, për printe tu. Kuptam? Ok. Falemderit pra dhe respekte, gjithë mirë. Falemderit shumë për teje, natën e mirë. Falemderit, natën e mirë, natën e mirë. Falemderit. Alo? Duket se kam edhe sonde, kam një numër jashtëzakonshëm për shikojat në Facebook që simpatizant Partisë Demokratike dhe mezi presin që në Shqipëri të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe duket se reforma zgjedhore në Shqipëri pra po vjen drejt funit nesër. Është afati i funit i caktuar nga partitë politike vetë, por edhe nga faktori ndërkombëtar dhe shpresoj që sa më parë të ketë një ndryshim të jashtëzakonshëm politik, social, ekonomik, shoqëror, tërësor në Shqipëri dhe pavarësisht situatës në cilën jam sonte, shpresoj që të ketë sa më parë zgjedhje të lira demokratike të ndeshme në Shqipëri. Kja është për gjithë shqiptarët, jo vetëm për ata mbështetës e Partisë Demokratike, por për gjithë shqiptarët që dëshirojnë dhe meritojnë dhe kërkojnë një Shqipëri europiane, demokratike dhe qytetare. Bëra këtë ndërhyrje të shkurtër për arsyete pas një numër prononcimesh në Facebook për situatën e sotme. Faleminderit. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje, zotënaj. Përshëndetje. Të lutem rrinj linjë një sekond. Të nderuar të rishikues, është e kotë që njerëzit të marrin, se po më thonë që marrin numër njerëz, marrin edhe numërin e zyrës time. Zyra ime për momentin është mbyllur dhe një njerëz të marrin, nuk kanë pse të marrin telefon numërin e zyrës. Numri që do të merrni sonte është ky përballë mejet, përpara mejet, 0777807008. Ai është numri i Albi UK TV sa për sonte. Pas emisionit e mbrapa, ai është mbrapa mejet, është numri i telefonit i zyrës time. 0207-998-0035. I zyrës time, kurse i Albi UK TV për sonte, për ju për të telefonuar, është kjo përbal meje, që e sa pa janë në qova. Falemderit, mirëmbrëma, po vazhdo, zotri. Falemderit. Po, dëshëm e të pytë, jam jashtë në një kohë shqiptar këto, për nuk ka pas letra, edhe unë ka pas një fatkesi dikur, ka për dikosa, edhe deshte me ditë në qofë se është e mume, më ka lidhë një djallë, po për arsit të koronavirusit, nuk ka mundësi me bolë të qëri 4 apo letat e dushme që duhen të një. Në basë fërë situatet, që mund të aplikojë që ti të bëjë nusën me letra? Të kuptoj, nusja s'ka letra? Nuk ka fare. Në një prej fëmijëve tuj, a ka... Qëfar letra është këti? Unë kam 10 vjeçare. A ke indefinite leave to remain? Po. Okej, a ka në një fëmi jote British, pasaport britanike apo jo? Po, të dyja gota, dy gota. Të dyja gota. Njëra 10 vjeçë, tjetra 5 vjeçë. Edhe kjo tjetra që, do ta lini fëmija që ka lini tani. Djali, kur të hapëm këto... Edhe djali dhe bëhat British e raj. Shumë shumë mirë se ka që ti ke indefinite leave to remain. Po. Të kemë mundësi që ta bëjmë British. Kuptaj, edhe ti tash do me ditë pëse si ka bëmë për para nuse letrat. Pse si ka pa nusja letrat për para? Jo, vetëm që që më registru në home office dhe kaqë. Pse ke registru nusja në home office ku një ti ke lenet për jeshme qëndrimi e ke dy fëmi që janë me pashaporta britanike? Po. E ke registru Brazil? Brazil, me thonë dhe mos për të gëndjë fa. Po që një ka azilit ti ke lenet për jeshme qëndrimi, fëmi kanë british, qatë qëtë në ty me që me apliku për Brazil? E, po ti e din në budarigje shqiptarve, këshu në gënjemi në, me thonë dhe. Well, sa do që të bëhet, si do që të gënjehet, sa do që të bëhet me ty që ke thani Kosovës, kupton, dhe fëmijët e tu janë Brit... Nuk kam thonë që jam në Kosovës, që jam tamam shqiptar, s'ka punë me Kosovën fore. Po e i Shqipëris, pra, qëfar budalakut ke bëhet? Po. Qëfar budalakut? Jo, si është e kam registru, mos më hongër në gjopë, kështu në ke shpitali, për këto linje. Po jo mërë zotë një, të ke 2.000, ke lanë nusën pa letrat i tani, ke 2.000 British, po bash me tretin, sa më parë me apliku për lenjë qëndrimit në Britani. Okej? Okej, që rrugë ligjore mund ndjekë? Well, rruga është pak ashtu, po në qose është pak e vështirë për me t'i tregu në gjitha, por jam i kënaqur që mundesh me marrë në telefon qose don, numri i telefonit i zyrës është mrapa, edhe jam i kënaqur me të ndihmosh atje të mundur. Okej.
Ok, faleminderit shumë. Shumë respekt dhe faleminderit. Mos i lën nusën pa letra. Okay. Jo, normalisht jo. Ja pra, jo, po duhet veprosh. Ok? Da më trim, shqiptar. Faleminderit, faleminderit. Alo, mirëmbrëma, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmbrëma? Prap, në duket ka një numër të madh prap telefonatash dhe ju kërkoj disë, dokojnë telefonatat në disa rastet nga një numër i madh që vinë, fluksi që vinë të njëtë në kohë. Përshëndetje, mirëmbrëma? Mirëmbrëma? Alo, mirëmbrëma? Mirëmbrëma, të lutem u lja zanin televizorin, që se munësh edhe më nigjo mua. Që të nigjoj unë, të nigjojnë edhe tjertë edhe të nigjosh edhe ti mua. Më falë, ndosha me të pyet, nëse Shqipëria hynë në Europë, a morim ne, përfitojmë ne shqiptarët shumë ardhë në drejtat plota këtu? Në qovë se Shqipëria hynë në Europë, dhe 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 partë dhe bëjmë fest male. Në rallë dytë... Në rallë dytë, Shqipëria në situatën që është sot, po? Ka shumë rrugë të male me shku në Europë, pas zgjedhjet lira të nërshme nuk mundet me shku në Europë, në rallë tretën, kur të banë Shqipëria në Europë, Shqipëria do të jetë si qytetarët e tjerë evropian. Okej? Okay? Okej. Okay. A do i pyetje tjetër do shamë ty? Patjetër, po. Kto që janë zëz këtu në Angli, a kupton, do dalën ajo ministrina e gjatë, dinë ajo për këtë? Well, Boris Johnson ka thënë para se më bëu kryeministër, ka thënë me forcë që do të dalë amnesti, edhe e kanë dorë me nxjerr amnesti. Shpresoj mas gjithë kësaj situate që janë bërë me koronavirus e situatën që janë shumë shqiptarë, shumë emigrantat paligjshëm, shpresoj që të nxjerrin një lloj amnestie dhe ta sqarojnë situatën për gjithë. Nëse e bën, është vetëm shpresa ime. Unë si avokat do të më këshilloj njerëzit që janë ligji sot. Nëse do dalë amnesti, është mrekulli. Nëse s'do dalë, duhet me luftu me situatën që është sot. Edhe me kushtet që janë sot, me ligjet që janë sot. Që të përfitojmë nëse delë e ministrinë. Zotri, nuk ka registrim, nuk ka, mos u mashtroni, mos u rreni me shku më registru në event me thanë, ta kemi emni registru në kjo si dalin amnestia. Nuk ndodhë ashtu në Angli, nuk është ligjë në Angli i tila ashtu. Ska bëj vakina herë gjatë tilë. A dhe pyjtjet shkurte, a thunë pritet një anar me dalë kjo në amnestina e gjoa jo? Urdra? A thunë pritet një anar me dalë në amnestina e gjoa? Unë s'kam një gjuhë për amnestin një anar asë në dhëtorë asë në mars. Do zoti del nesër mëngjes. Okej? Okej, falem derit. Falem derit, respekte, gjithë mirat, falem derit. Alo, mirëmbrëma, përshëndetje? Përshëndetje, mirëmbrëma, të lutem u lja zanin televizorit, nëse mundesh. Alo? Po. Alo? Atëherë, telefonata tjetër, marim telefonatën tjetër. Mirëmbrëma, përshëndetje? Alo, mirëmbrëma? Alo? Mirëmbrëma, përshëndetje? Ju lutem, u lja zanin televizorit, ka 2 orë që po flasim pa pushu as një sekundë se më është marrë zani dhe mu të është i gati. Okay, faleminderit, ju lutem, u lja zanin televizorit edhe ban pyetjen. Faleminderit. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, po të lutem, ban e pyetjen tane që t'ja përgjigje, nëse munesh. A ne ta bëj? Pa tjetër, falë, me kënaqësi. Alo? Ne kam një shoqen time ka në të zezë. Po. Edhe çfarë mund të bëj? Çfarë bëne? Ka, nëse shoqja jote ka ardhur në zezë, nëse ka arsye për me kërkuar azil këtu, le të kërkoj azil. Nëse jeta e saj rrezikohet dhe ka rrezik më kthyn në Shqipëri, ka frikë më kthyn në Shqipëri, le të kërkojnë azil. Nëse ka familjarë këtu që janë qytetarë bashkimit evropian ose është burri apo fëmijë dikush, mund të bashkohet aty. Kështu si kosovar i regjistruar në British. Nëse burri është kosovar, është British marrvesh, por a kanë fëmijë bashkë apo jo? Jo, akoma. Ka pothuajse 1.5 vjet këtu në Angli. Ka këto billat. Okej, që ta pres shkurt. Do zoti ban me fëmijë. Okej? Okay? Se duhet pa tjetër me pas fëmi, po nëse nuk bën fëmi. Qose ka mënyrë tjetër, qose s'ban fëmi, isha do të zoti ban me fëmi, se nuk ashtë fëmi, nuk ashtë me dëshirë, po nuk ashtë sa ndorë në njëzve në përgjësi. Qose s'kan ban fëmi, atër duhet me shkuar në Shqipëri, me apliku për vizë, me arë këto, edhe
masi të kenë marrë vizën nga Shqipëria. Në mënyrë tani që është ajo nxehtë, edhe se janë situata, është shumë e vështirë me marrë lejen e qëndrimit në Angli. Jemi të qartë? Okej, po në një amnesti, pra pse fola me dikën tjetër për amnesti, nuk ka amnesti për momentin. Faleminderit. Respekt. Okej, okay, shumë. Alo, më mbrëma, përshëndetje. Faleminderit. Alo, më mbrëma. Faleminderit. Të lutem ulëzarin televizorit. Po. Faleminderit. Okej, përshëndetje avokat. Përshëndetje, kemi pas një numër të jashtëzakonshëm, dy një të jashtëzakonshëm me telefonata sonde dhe tani është eksakt 2 orë që kemi filluar misionin dhe ju falenderoj ty dhe të gjithëve që bëhani pjesë e këtij emisioni kaq të dashur, ku telefonatat janë lumë dhe nuk pushojnë asnjë sekond. Eksakt 2 orë tani live transmetim në Albi UK TV me Ligje Drejtësi. Faleminderit, pyetjen tënde. Okej, pyetja ime është, kam qenë british. Po. Edhe ndërkohë na ka lindë një fëmijë. Lidhje me letrat e mia, nga që jam regjistruar kosovar, edhe tani jam në proces të sipër për gjyqje TOEFL lidhje mua. Pyetja konsiston ke fëmia, a mund ta aplikoj për pasaportë për fëmin që ka lindur tani? Ku i ke fëmit? Këtu. A të kanë marrë në një për fëmive british? Faqësi? A kanë british në një nga fëmijët e tu? Po, fëmijët, gruaja, vetëm unë me fëmijën jam nga që kam qenë regjistruar kosovar, edhe tani jam proces të sipër. Por, yeah. Ke aplikimi fëmijës, si duhet të ashtë, si duhet të veprojnë me fëmijën, për pasaportën e fëmijës. Me cilin fëmijë ka si? Si gruaja është, me cilin fëmijë? Gruaja është british, gjithashtu. Me cilin fëmijë? Fëmijën e katë, fëmijën tonë, që ka lindur tani. Ka lindur tani, apo jo, ha pra, saksoje. Po. Deri ditën sa ti je british ti, deri ditën e fundit, do zoti me të gjithmonë fiton gjyqjet. Unë e di shumë sakt eksakt se si është situata e juaja, kupton? Ha? Deri ditën që vin vendimi i Ministrisë së Brendshme të kesh humbur gjyqjet, vin vendimi i Ministrisë së Brendshme që nuk je më british, ti fëmia jot është british. Edhe merr pasaport britanike. No ifs, no buts. Jo noshta, jo bela. Por, do marri pa tjetër. Fëmija ka linë, sot je british, do të aplikosh për pasaport, dhe fëmija do të marrin pasaportën. Ajo që du të regosh ti, është që ti je baba biologjik i fëmijës. Kaq. Avokat, vëdëm të shkratë të të pozicioni im në këtë moment tani që flasim, po. Dhe lidhe edhe me këtë koronavirusin, është që presë datën e gjyqit. Më repritë datën e gjyqit sa du, shë din se janë shumë gjyqit njërë të tila. Pritë sa duhet të datën e gjyqit. Fëmia ka lind, sot je british ti. Okej? Ja, british me fjalën të momentit që flas. Patjetër. Ditën, momentin, orën e saktë që ka lind fëmia, ku ke qenë ti british, edhe fëmia jote është british, absolutisht bazë vendimit gjykatës supreme të datës 21 dhjetor 2017 me çështjen hyjsaj. Okej? Okay? A si, okej, okay, po. Më fjalë mund ta aplikoj për fëmin, as sa të marrë certifikatën linjes, sa të marrë certifikatën linjes të fëmis, mos vëno as edhe një sekond. E ka marrë se që... Shumë mirë, atë që nesër apliko. Që nesër apliko, në qofë se nuk të japin, jam i knaqër me marrë në telefon në me të një musa ti të mundur. Por janë, ka përshtypjen se... Kanë përshtypjen se keme pas nevoj për mua në qështje. Nëse mundu dhe i pyti tjetër, e lidhje me qështje tonë... Po këtë du të di avokati jo, du të kështë bo pyti në avokatit tanë. Do ta kitë ditë një gjatë. E kam bë, po nëse ti më shumë. Po bëna unë sa punë se di më shumë, di ligjin, ligjja është eksaktë saktë që fëmia jote është british. As nota as bella. Jo, më fal, se kuptova. Ç'a do të bëhet me çështën time po flas. Sa do bëhet me çështën tyne, gjykata jote, gjykata do vendos për ty, ti e ke avokatin që të fajson, gjykata do marrin vendim. Në qoftë se ti si e ke marrin definit, kur i ke marr letrat? 2000, mos gabon, 2098, 2300. Ah, okej, okay, sa vjeç ke qenë ku ke arë në Angli? Minorent këtu, po faktikisht ke qenë tamam, ke qenë mi mosh me të vërtetën, kështu që do jetë e vështirë, no. Lufta jote do jetë e vështirë. Okej? Okej, faleminderit. Do zoti fiton, por fëmijët e tu janë british për atë pyetje moret. Përshëndes të gjithë mirat, faleminderit. Gjithmirë natën e mirë. Faleminderit, faleminderit. Atëherë të nderuar teleshikues, janë një numër i jashtëzakonshëm telefonatash që po shohim, më vjen shumë keq se nuk mund të përgjigjem gjitha telefonata, megjithëse kemi mbaruar 2 orë, po do i maj edhe 5 minuta tjera që t'ju përgjigjem telefonatat e fundit. Përshëndetje Mirrama. Alo Mirrama. Alo Mirrama. Faleminderit, të lutem pyetjen tënde. Jemi në minutat e fundit të emisionit. Sa kanë vaje mirë. Mirë, faleminderit. Po urdhroni. Desha më intereson
më ka lindë një vajzë. Po? Dhe posën e kam me letra, po, po? Nuk kemi që li bëjmë bashkë. Aha. Dhe mund ka pas kapë pa 4 vitëve. Që të kanë bë? Po, ka pas... Më kanë pas kapë pa 4 vitëve. Po? Dhe më në kërku azilin dhe më patë në refuzu azilin. Po? Po, si isha qërshë dhe më thëmë në familjen. Po? Dhe të një më ka lindë një vajzë, dhe në firë nuk kam pas shumë kërpona, dhe më thëmë. Po? Çfarë letër është ka vajza jote? Ti je nxez apo jo? Jam nxez, po. Çfarë letër është ka vajza jote? Vajza tani sa kalim në thëmë drejtën, për nusja i ka, po... Çfarë letër është ka nusja jote? Alo? Çfarë letër është ka nusja jote? Shqiptar, shqiptar. Shqiptar, unë thëmë çfarë letër qëndrimit ka në Angli? Kam në vizë 5 vjeqare. 5 vjeqare, okej. Okay. Qa ka thënë nusja jote për ty? Nusja tani, nusja i ka morë ka 2 vjetë si ka morë letrat. Mërë, të kuptej për qa ka thënë për ty nusja, qa ka thënë për ty gjithë procesit azilit? Qa ka thënë? Po. Dhesh jam me këtë person, dhe më thënë. Mërë, qa të ka thënë për ty, a ka thënë që ti je pjesë e abuzimit, a ka thënë që ti je bashkëshorti e ke kështrajtu, a qa ka thënë për ty? Jo, jo. Si është, tani jam përgatu me dhe si kam letë njën, tani kam ma shumë të gjemë. O, se tash i e njoftë me te? Po. Tash i që ke bafë minë? Po. 5 vjeqare, unë kam 5 vjetë gati që jam i martu, në kuptan. I martu me te? Kam kuptan. Jo të kuptan shumë mirë, pëtë në qovë se i martu me te ka 5 vjetë, ajo ka kërku azil. Unë nuk kam që le për... Ka pas dhe ku azil, e ka fitu, po nuk kam me që le bëjnë më tërë. A ka thënë, që ka thënë nusja për ty? Që më galin tani. Që ka thënë nusja për ty gjithë procesit të azilit? Nuk ka thënë asilat, pas aje ka marë pa 2 vjeshe dhe të fitarë me shumë në tërë. Okej, okej, well, atë është qështje ju e personale, por në qofë se ka lidhje në pak qështja jote, me e azilit sajna, edhe ti je pjesë sa do pak. Nuk kali situatës... Azilin, azilin. Okej, okay, well, atër në që s'ka lidhje dhe i ka marrë përmërësish për tëjet, atër mund të aplikosh për lejë qëndrimit me qëndru këtu me fëmin tanë, okej? Okay? Po, dhe me thënë nuk kam njërë problem për firmës që s'ka pas shua për katër. Nuk e di, atë për zotën nuk e di situatën, atë duhet të shqytohet për kujdes situata jote, nuk kanë shta që lejtë, se mundet me pas probleme dhe nusja me letra, okej? Okay? Falem dhe dhe respekte, pra gjithë mirat, falem dhe, falem dhe. Alo, përshëndetje, mirë mrama. Alo, mirë mrama. Halo. Haja. Ja, halo there. I have a question about my boyfriend, I'm from Romania. And yeah, hello, yes. Hello, yes, good evening. Good evening, and then... At least one English speaking phone call, yes. What am I supposed to do? Because I want to be here in UK, legal. You are in the UK. Are you living here and working? Yes, I'm living in UK. Okay. And how long have you been with your Albanian partner? I have like 4 months. 4 months? Uh-huh. Okay, and he's here illegally, is that right? Pardon? He's here illegally. Yes. Yeah, okay. So what you need to do... 8 months ago, the police give notice to him, he has to go back in Albanian. That's all right, that's okay. But if you are now together, and, I mean, you can't apply as partners for him to have a residence here, because you've only been here together 4 months. The only way you could is by getting married, if that's what you want to do. But you have to give notice to the registry office somewhere close to where you live. And then the Home Office, well, when they open, the registry office is open, because at the moment they are closed, nobody can get married. Yeah. Once they open, you have to show some evidence that you are together. You have to have your passport. He has to have his passport. You go to the registry office. You register the marriage. But I just have occasion. I mean, I'm like mother alone and I'm on the benefit. Sorry? I'm mother alone. I have one baby, but it's not with him. And I have the benefit, house benefit and all this stuff. Yeah, but are you working at least part-time?
I work in part-time, yeah. That's okay, that's enough. You need to show that you are exercising your right to as a European Union citizen, working. Whether it's part-time, full-time, doesn't matter. How much you earn doesn't really matter. Okay. Pardon? How much you earn, it doesn't matter. You have to show that you're working. Whether it's part-time, doesn't matter. Part-time is good enough. Okay. No, that's cool. All right. That's cool. I mean, it's good. Thank you very much. Then you take care. Thank you. Have a good night. Thank you. Bye-bye. Thank you. Thank you. Bye. All right. Atëherë, të nderuar teleshikues, ka një person që po mbet nga Gjermania disa herë sonte, do ta mbyllim me të sonte. Faleminderit për shëndetje mirëmbrëma. E pash që po mbet nga Gjermania dhe thash ta mbyllim me ty. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma për shëndetje. Shëndetje. Faleminderit, do ishte telefonues i fundit. Faleminderit. Ju përshëndes. Lutem u lazani televizorin nëse mundesh. Po, ju përshëndes për emisionin duaj. Faleminderit, shumë i nderuar dhe respekte drejtpërdrejt nga Londra dhe në Gjermani. Dëshëm me të bëj pyetje, jam shqiptar. Patjetër. Jam me letrat gjermane. Po. A mund të vi në Angli kështu për vizitë? A ke shtetësi gjermane apo ke leje qëndrimit në Gjermani? Ja, letër që leje qëndrimi 5 vjeçare. Kam 20 vjetë që jam në Evropë. A e ke nusën Gjermane, apo... Ja, Shqiptare. Kam gjanë Greqi 20 vjetë. Koptaj atet, koptaj shumë qarë, vetëm krej lejë qëndrimit. Atëherë, me letra me cina... Je qytetari i Shqipërisë, apo jo? Ta shikoj Shqipërisë, kom marë në Gjermani. Po, të koptaj, atëherë... Desha marë për vizit, kam dhe kushit e janë. As kush nuk në lënë me orë për vizit, po duhet të aplikosh në qenër procesimit vizave mos nga boja është në Hanover, po ka dhe viz tjetër Gjermanis, të të aplikos për viz, dhe po morë vizën vjen në Angli, njërë direkte nuk mund vish në Angli. Pa viz nuk mund vish. Jo, fatke i sesht, okej. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë të përshëndes dhe me telefonatën tane në mbyllim edhe emisionin sonde. Faleminderit, natën e mirë bashkë. Atërë të ndëruar të leshikues, kemi qenë bashkë sonde për 2 orë e 11 minuta në këtë emision maraton në Albi UK TV. Ju falenderoj shumë që jeni bërë pjesë e përhershme e emisionit Ligje Drejtësi. Në çdo emision ka një numër të bollshëm telefonata, problemet e shqiptarëve nuk mbërën kurrë. Ne mundohemi sa të jetë mundur që të ndihmojmë. Megjithëse një emision televiziv është shumë e vështirë që të japësh përgjigje direkte, të saktë dhe korrekte të gjitha pyetjeve tuaja, problemet e shqiptarëve, sidomos të emigracionit janë të shumta dhe ne hasemi përditë me këto probleme që përballen shqiptarët dhe mundohemi që t'ju ndihmojmë sa më shumë që t'jetë mundur, por besoj që edhe ju e kuptoni që me një emision televiziv unë vetëm sa mund të sensibilizoj situatën tuaj dhe t'ju këshillojnë përgjithsinë, termat përgjithshme, por pa parë dokumenta dhe informacionet tuaja eksakta, është e vështirë të jap një këshill të vërtet të detajuar dhe me shumë benefit për juve, por unë ju falenderoj si gjithmonë që bëni pjesë e këtij emisionit dhe pra Ligje Drejtësi tash është shumë i dashur dhe popullor për gjithë juve. Dhe kjo duket qartë nga numri i jashtëzakonshëm i telefonatave që marrë në këtë emision dhe padyshim edhe mbas këtij emisioni. Për ata, për gjithë ata që kanë dërguar mesazhe në WhatsApp dhe në Facebook, do mundohem që t'ju jap përgjigje në një kohë të ardhshme mbas këtij emisioni, por ju mund të më kontaktoni në numrin e telefonit të zyrës time që është mbrapa dhe adresën e zyrës time që ndodhet të afishuar dhe besoj regjia do t'ja bëjë tash edhe më të dukshme. Mund të telefononi numrin e zyrës time dhe shpresojmë që situata me COVID-19 të përmirësohet sa më parë dhe nga mezi qershorit zyra e ime dhe shumë zyrat e tjera të hapen për juve dhe në mënyrë të përgjigjur intereset dhe dëshirave dhe kërkesave tuaja të vazhdueshme për të rregulluar, për të ndihmuar për zgjidhjen e çështjeve tuaja ligjore në profilin tim të azilit, emigracionit dhe shtetësisë britanike. Ju falenderoj të gjithëve pa mas që jeni pjesë e këtij emisionit.
Shpresoj që një ditë sa më parë Shqipëria të jetë vend me të drejta plota I Bashkimit Evropian dhe problemet e hallet e emigracionit të zihen sa më parë dhe mos kemi nevojë që të gjithë të emigrojmë nga Shqipëria dhe kërkojmë për një jetë mirë në Britani, por Shqipëria të jetë vendi ku ne të shqiptarët të ndërtojnë të armët e tyre dhe shpresoj në sprofundimit një reforme zgjedhore me insistimin e faktorit ndërkombëtar dhe patjetër edhe Partisë Demokratike të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme sa më parë në mënyrë që shqiptarët të kenë një qeveri, një parlament dhe të kenë një personat zgjedhur dhe përfaqësuesit e tyre që do të shikojnë hallet e tyre, interesat e tyre për një Shqipëri të lirë, për një Shqipëri evropiane. Ju falenderoj dhe ju përshëndes, gjitha të mirat dhe miru të takofshim së shpejti në emisionin Ligj e Drejtësi këtu në Albi UK TV. Faleminderit dhe natën e mirë.